Të nderuar të shikues me mbrëma. Në emisionin mbrëmjes sotme do të trajtojmë disa tema. Sa vjen të nderuar të shikues dhe temat shtohen. Vend i begat me tema shumë. Prodhon shumë tema presh. Shumë. Së pari tani dhe së fundi, është i fundit, por ne e klasifikuam si të parë si lajm, zoti Flamur Nako ka shpallur kandidate përballë doktorit një doktoresh. Përveç të mirave që i kanë në kësaj partie, të mirave të shumta, po i bie në shpinë dhe të gjithë doktorët. Doktor Dunjaja, ushat. Doktor Berisha, doktor Ali Mehmeti, doktor Tritan Sheu, dhe tani doktore Mereme Sela, kandidate për kryetare. Shumë doktorë, të tjerë nuk i dima, po ka doktorën për rreth e pastaj Klozjala mund t'i di, që mund t'i ke thirrur dhe spaku, po themi. Më pas do të flasim për kafasin të proceset ndaj politikanëve, ku gjykata duket sikur nuk dëgjon gjë fare nga kërkesat e të pandehurve, po zbaton pik për pik shkërkon spaku. Për shembull, i kishin vënë ish-ministrit të shëndetësisë një gjyq me kafas, gjyqin tjetër pa kafas. Një herë kishin futur në kafas, një herë kishin mbyllur. Tani, do të flasim gjithashtu për zonjën Spiropale, i cila sa vjen dhe e thellon disidencën e saj, sa vjen dhe bëhet në disidencën ndaj regjimit të Edi Ramës. Edi Rama tani, përveç të gjithë të problematikave që ka, po përballet edhe me një disidencë tjetër akoma më të madhe. Po do të flasim edhe për përplasjen e Arlond Ballës me dhëndrin e Berishës në gjyq. Në sa pjesën e dytë do të flasim për luftën e Iran dhe për Kosovën. Do të flasim edhe për këtë vrasje në Gjinish. Ky vrasje që hyri aty, ka shumë zera që tonë që hyri dhe e kishin futur të hynte gjitha, siç ndodh në botën e sotme që ka filluar të mos merret vesh mirë. Tash e themet ose teoritë konspirative depërtojnë edhe në botën shumë të qytetëruar preç. Të ftuar në studio për këtë pjesë Klodiana Lala, faleminderit shumë. Je lodhur se kam parë shumë dendur të që ke dalë këtë javë. Ishte ditë e gjatë, me të drejtën. Gjatë, dhe jo vetëm sot, po këtë ditë që delë dhe lodhur. Kur ka ngjarje? Lodhur dukesh Të pak. shmangim dot zotë Rakipi. Zoti Prezoga, Andi Bushati, Ermir Gjinishi, faleminderit shumë. Në pjesën e dytë do të ndrojmë studion. Do të tjerë paneliste, do të flasim për citat për luftën e tjera. Atëherë kalojmë te ajo e para, doktoresh Merjemja përballë doktor Berishës. Sot është bërë me dije që përballë doktorit do të pranohet si kandidat vetëm zonja Mereme Sela. Por pati dhe një zë që edhe mund mos pranohet dhe ajo. Dhe kur të vit dita afër që thuhet nuk pranohet, do thuhet që doktorit do shkojnë njerëzit në votime dhe do thonë duam doktorin apo jo. Dhe aty mbi 99.99 do thonë e duam, ka me djenu, no? Pra Mereme Sela, e cila është gjithashtu doktoresh, është doktoresh thamë dhe ka marrë plot 43 vota në primaret e PD-s së Durrësit. Ja të ndjekim një prononcim të zonjës Mereme përpara se të fillojmë. Unë jam një ndër kandidatet e primareve për deputete në 2025 në qarkut Durrës. Angazhimi im në Partinë Demokratike nga 2014 dhe sot jam unë për fatin që punoj në qendrën spitalore universitare. Jam mjeke epidemiologe, kam qenë drejtuese e parë e këtij sektori. Sektori është sektori i kontrollit infeksioneve spiralore. Kështu që kontribut politik në Partinë Demokratike, kontribut politik në komunitet, në shëndetin kryesor të popullatës, në arsimin dhe në të gjithë nevojat që ka pas komuniteti i qarkut Durrës, por edhe i Shqipërisë. Role drejtuese ja. Unë garoj për kryetare e Partisë Demokratike të Shqipërisë në qoftë se populli i intereson shëndeti, jeta, ekonomia, arsimi, fëmia, jam një nga personat me gjithë backgroundin e duhur. Përse kam marrë 43 vota, kam bërë ato ankesat e mia për votat që se si janë marrë në qarkun e Durrësit dhe nuk është se ka vujë në zjarr dikush për të më thirrë. Një ndër kriteret kryesorë është të kesh kontribut të lartë politik në shoqëri, në komunitet dhe në politik. E kam kontributin shumë mjaftëshëm. Unë kam shumë respekt për doktorin, se e kam koleg, profesor. Unë betejën e kam nëse popullit dhe antarësisë i intereson një person me figurë të pastër e papërlyer. Po duan, letë në votojnë. Kam program qartë, programi qartë, nëse dy shtyllat kryesore, shëndetësia dhe arsimi, nuk kanë mbarvajtje dhe nuk kanë impakt, të shkon.
Pra ishte Zëja Merjeme që do të besoj që duhet kandidoj, se doktori besoj që do të dalë fare pa kandidatë, mendoj unë. Dhe populata që është populatë shumë e çuditshme prej që po ta vësh re këta shënojnë edhe në këto shënimet që mbajnë në për sajte, reagoj me njerë kishte për dhe meme, që të goditi njeri unë. Një meme më thanë mua, ja thash Rozhanit ja tregoj se një populatë jo e mirë, populata jonë, dhe ne vetore. Nuk jemi, po e kini atë Rozhanin nëzirën, është një meme që të dhashun. Po kini, po flini, vazhdoni të flini. Tani, pra, ja, shiko që këshin berë. Shikon sa të poshtër janëve. Shë populatë shumë çuditshme. Shiko të jotë. Se, tani, zëti Bushati, e i keni tani, nuk ka problem. Pra një gare fort pritet zhvillohet në BZ. Shmendoni tani për refuzimin e kandidatëve të tjerë me në krye Salianin, këta i drezuan dokumentat shkretë se u la një kohë preç shumë e shkurtër, u la koha, sa kohë u la në dispozicion, mos mbaj shënime gjinish vëmendjet madhe dhe telefona jo, ju lutem. Sot u mbyll koha e dorëzimit kandidat. Në orën 12 mbyllet sot apo u mbyll? U mbyll sot. Pra ishte një kohë shumë e shkurtër dhe ata lanë zarfat mbi tavolinë dhe aty i kontrollonte vetëm një gazetar i Irfanit. Se s'kisha as sportelist as njeri. Ai vinte i shkreti i merrte, e lexonte atë të Salianit, lexonte atë. Unë bënte në fakt. Bënte në një Jo, ai ishte në punë. Po pra. Sa ty mund të kishin dërguar dhe ty atë, po ti jo, ti Jo, unë vlite cepi. Atë që zotroj mirë. Ashtu. Tani, pse thua ti në merë krye Salianin dhe zgjedhin ka një doktor për të lejuar vetëm me remen për balë. Si me ndonë presh tani që puna shkoj këtu? Tu s'ke qatë me ndoshme. E gjitha është një falsitet, një fars, janë dëmek zgjedhe sa për t'i hequr, për të bërë adetin. Nuk janë zgjedhe. Nuk janë zgjedhe. Në fakt, unë nuk jam i befastuar, me thënë drejtën. Si? Jo, nuk jam, sepse Berisha e mori partin kur nuk e kishte për të mbrojtur. Dhe do ishte naive, po them unë, që ta lëshon të tani që e ka, kur përsëri duhet për të mbrojtur. Për të mbrojtur nga drejtësia, edhe për të mbrojtur nga efektet e sankcionimit dhe në marrëdhëniet ndërkombëtare. Nuk ka ndryshuar asgjë, gjitha jo programi i themelimit me shpallet e bukura që kryetari që humbet zgjedhjet, dorëhiqet, domethënë me një herë, pa si, domethënë pas një shtesë tjetër. Partia do hapet, partia bëhet me fraksione, partia legalizon diversitetin e mendimeve, partia legalizon garën e lirë të kandidatëve, partia do të hapë rrugë të rinjve, brezit ri, për të bërë një ripërtritje të partisë. Gjitha këto kanë qenë, dhe që atëherë unë e kam ditë se ishin parulla për të kapërcyer, për të marrë votën, për të marrë partinë. Tani kjo nuk është më problemi i Sali Berishës, në fakt është problemi atyre që kanë brohoritur për këto shpallje. Se këto janë shpallje që janë brohoritur në stadium. Unë ma e mend që sidomos ky neni i dorëheqjes, që quhet neni Basha ato, është brohoritur fort, si një ndryshim i madh në historinë e Partisë Demokratike. Por kështu do ndodhë, unë s'kam pas asnjëherë ndonjë mendim tjetër. Kjo është një skemë zvoglimi, pavarësisht se duhet ta njohim shumë nga pikpamja njerëzore hallin që ka Berisha për të mbrojtur. Jam ndihmon sepse më shkruajnë të shikuesit që ka falpreç, që ka një shkëputje të zërit, nuk dëgjohesh. Urojmë ta ketë ky miku im televizori i tij, po kontrolloni mirë këtë gjë, se jemi edhe në një temë shumë të rëndësishme dhe po u shfut zëri dhe këtu, iku pastaj ra dhe demokracia. Nuk e di, është dëgju në gjë nga ato që kam thënë se tani s'po i përsëris prapë. Ja ma shkruaj në qoftë se këto që tha preci u dëgjuan se nuk i përsëri dot me ky. Jo, unë i përsëris Më konfirmojnë edhe nga këta të mitë nëse dëgjohet apo jo. Se dhe shikoj Ulli, se edhe këto tonë kanë më rëndësi. E po rregullo televizorin Ervin. Është në rutinë jeta politike e PD-s, është në rutinë të plot. Ky kandidim, kësuat kandidim. Ky më tepër është refuzimi i garës në Partinë Demokratike dhe ne kemi rënë në rutinën e komenteve. Besoj se gjithë janë bezdis me tëra palet, edhe me ata që i bëjmë qarjet, edhe me ne që i bëjmë komentet. Por ajo që do thosha unë për ta mbyllur pjesën
time për këtë pikë. Kjo e gjitha është një skemë zvoglimi, dhe me thënë që vetëm e zvoglon Partinë Demokratike. Të evitosh garën, ndalosh garën, sepse garat e galvanizojnë jetën politike një partisë. Garat e hapura, dhe me thënë, e energjizojnë antarësin, dhe jo të më antarësin, por edhe njerëzit që ndjekin nga jashtë këtë spektakel, që do ishte spektakel që janë zgjedhjet. Këtu ka ndodhur plotësisht e kundra, dhe bile në këtë përmasa nuk mbaj mend të ketë ndodhur asnjëherë. Domethënë që të përjashtohen kandidatët që kanë shpallë kandidaturën, që kanë një jetë karrierë në Partinë Demokratike, që kanë edhe një projekt, këtu nuk është parë asnjëherë. Dhe jam i çuditur sepse në bindjen time, ashtu siç është sot, Partia Demokratike, Berisha nuk sfidohet në kuptimin që do mund ta mundte në një nga kandidatët. Besoj se nuk ka aty një situatë që një tjetër do ta mundte. Kështu që më duket edhe si kot, domethënë që pse mos me leju garën. Po prap vite ka ajo që ata nuk durojnë. Ja të pyesim pak dhe Bushatin për këtë që prej që është interesante. Bushat, pse mendon që doktori, pse mendoni që doktori edhe me partinë pronë që ka, pronë apo, bën garë falso, se këta ai shemp edhe këta që ishin. Që Selianin këta i merret, i mund të gjithë. Se dihet ja i fiton domethënë për të gjithë këta. Pse degeneron procesin kaq rënd? Kuptoni gjë ju apo ose nuk kuptojmë gjë ne, nuk jemi mirë ne. Po dikush s'është mirë këtu. Padyshim, se dikush s'është mirë, por unë them ky lajmi sotëm duhet të bëhet shkas që të zbulohet një grup i ri armiqësor në PD. Zbulohet thua? Po për çfarë fakti? Sepse ne të gjithë e prisnim që Salianin ata nuk do lejonin ngarë. Sigurisht, edhe atë. Dhe këtu që brenda normalitetit PD-s. Por ama këta që kanë vendosur pranojnë Meremen, zonjën Mereme, është ta bëjnë garën qesharake. Pra, më mirë gare dhunshme janë vetëm unë dhe s'le njëri tjetër se sa garë qesharake. Midis dy zgjedhjeve për seriozitet në një partie, unë do preferoja të parën. Kështu që kush ka bërë këtë zgjedhjen e dytë, që i ka dhënë, zonjës Mereme ka një djallëzi kundër Berishës, mendoj unë. Tani për të ardhur ke pyetja jote. Pse nuk duan këta? Se është racionale kjo vërtet. Ore Berisha me këtë doj që të shkonte, Basha e kishte partinë dhe ja mori. Pse? Edhe ti the do flasim dhe për Spiropalin më pas. Të njëjtën gjë ka dhe Edi Rama. Nga kritikat e Spiropalit, tyre as i prishet puna. Por këta e kanë në mundësi të shenjuar që jo se i rrezikohet partia, po duan diktatin që askush mos jetë konkurrent, askush mos flasi kundra. Tuk ka ndryshim vogël kur të kalojmë te Spiropali se kjo kërkon patjetër të përjashtohet dhe ai nuk e përjashton. Ndërsa këta i quan vetë përjashtuar doktori, është çuditshme shumë. Do me thënë, thelbi është kjo, duam që të nguli mundësinë e diktatit në parti. Nuk dëgjohet asnjëri, nuk garon asnjëri, nuk konkuron asnjëri. Dhe ky është i vetmi, mendoj unë, shpjegim racional që pse këta nuk pranojnë gara edhe kur rezultatin e din. Nuk pranojnë gara, thuaj ti, dhe rezultatin e din, që Salianin këtë tjetrën, Balliun e këtë, i mund të doktorit gjithë. Saliani pretendonte që e mund. Kandidatet kështu thonë, po thysë tani, po. Gjini shti kupton gjë nga kjo. To janë cikle që përsëriten tek e djathta, tek e majta, në të njëjtën formë, por me fytyra të reja. Edhe tek Partia Socialiste ka kohë që nuk ka zgjedhje. Jo, nuk të kemi të vim të Spiropalit i vazhdon. Nuk do rrim atje. A mund të flasësh për këtu? Po për këtu do them. Po pra se tani të emisionet, një pjesë të emisionet të tjerë, ja futin dhe sidomos politikanët kur vim po të je gazetar tani. Ne ta mbaroj. Dhe i zoti, një minutë. Mos e të bëjë një vredje publike, se ti se do më publike. Të bësh sa një vredje publike, tani që ta hash se të thuaj. Se ti tani po delte PS-ja. Kur të kalojmë te spiropalizmi tashun, spiropalizimi. Se është njëjti fenomen. Nuk është ashtu pra, nuk është ashtu. Le ta mbarojmë, le ta mbarojmë. Po kur them që ka kohë që edhe majtas dhe djathtas në Shqipëri nuk ka zgjedhje të brenda
dhe ti kërkon demokraci në qeverisje, këtu fillon demokracia te partia. Kjo është smundje e madhe. Nuk është thjesht çështja Berisha Rama, por edhe është pjesë e kulturës shqiptare. Është kudo thuaj, në gjithë infrastrukturën. Pjesë e shoqërisë shqiptare që këto kanë ditur ta kapin këtë pjesë dobët edhe e mbajnë. Tani kjo është një garë e mbyllur dhe unë thash edhe javën e kaluar, kjo është një garë e mbyllur pa filluar akoma. PD-ja nga ana tjetër nuk pati asnjë moment hapje, plasëm gjithkohon që nga momenti i rithemelimit, ringritjes, që PD-ja duhet kishte patjetër një herë një ribashkim mirë, të gjithë trashëgimisëvet, pastaj një hapje. Ktu nuk ka kandidatura më. Ne flasim kot. E thash edhe para një jave këtu te dy. Kushdo që dali para Sali Berishës, edhe me garë të rregull, se po rrim nga historia që i manipulon. Berisha i thyen. Sepse Berisha i thyu këto. Këto ishin gjithë me bashën, ai doli veç dhe mori partinë. Dhe që një gur themeli i mirë, pozitiv, ajo gara e rithemelimit pati pak demokraci, pastaj u mbyll. Që nga i moment Partia Demokratike filloi mbylljen, filloi të kurrjen, dhe ajo që unë shoh, qofsha i gabuar dhe këtu ke vend për kritika, unë nuk shoh njerëz që duan të shkojnë në Partinë Demokratike. Më çudit shumë fakti. Njerëz me ideologji të djathtë, e ndjen veten të djathtë dhe nuk duan të shkojnë kontribuojnë te partia. Ky është halli i madh. Mund të jetë e njëjta smundje edhe majtas më. Po ne po flasim për këtë sot. Sigurisht. Tani, i mundit gjithë në kohën kur ishte Basha. Sigurisht që me këto prurje dhe me këto njerëz që ka doktori, edhe po të kishe njerëz më serioze se kjo zonja, doktori fitonte. Po unë mendoj këtë që një lider, se ne jetojmë demokraci dhe demokracia ka një problem madh, zoti Rakipi, prandaj them që është çështje kulturore. Në demokraci liria është ndërgjegje, është e barazvleshme me ndërgjegjen, ndryshe nga diktaturat. Diktaturë quhesh i lirë kur do hecësh tek ajo shina që ti je caktuar për të shkuar. Dhe quhet liria ajo pjesë, që s'është. Kurse këtu duhet të kesh ndërgjegje, duhet të kesh përgjegjësi qytetare, duhet të japësh vlerë ekzistencës tënde. Këto nuk e bëjmë. Ne na mungojnë këto njerëz. Kemi edhe njerëz intelektual që janë mbyllur në interesat e veta, në shtëpitë e veta, në botën e vetë të vogël dhe me të vërtet mund i kenë dyert mbyllura në parti, po kanë hapësira publike pafund për ta thënë zërin dhe për të qenë një zë për të bërë ndryshime në këtë vend. Berishën do ta legjitimonte, tani të merrem me këtë pjesë. Dy gjëra do të them dhe ta mbyll. Berishën do ta legjitimonte pa i prish fare punë Saliani. Absolutisht nuk i prishte punë, nuk e kërcënonte, po i bënte mirë se legjitimonte procesin, e përjashtoi. Tani dole dhe kjo zonja që kjo më duket çik, unë e kam kritikuar edhe Saliani kur kemi qenë këtu, po kjo ishte out fare. Kjo program partie për të kandiduar për krejon e partisë ka arsimin dhe shëndetësinë. O zonjë, por nuk po kandidon për zgjedhjet politike, për të marrë qeverinë. Dhe kjo historia jam e pastër e mirë mdo populli, o zonjë, ne duam lider politik, lider që njeh gjithë vendi, që ka kontribute shoqërore, të vlerësuara, edhe shkencore, pse jo, edhe intelektuale, pse jo, por edhe partijake. Me 43 vota në primare ti kandidon, do doja të ishte pak më serioze kjo farsë, sepse në gjitha rastet është farsë. Farsa mbetet farsë. Pak më serioze mund të ishte, pak më e bukur. Mos ishte ka qesharake, thotë. Është shumë, është fyese. Dhe nuk e kuptoj pse, sinqerisht unë nuk e rrit të kuptoj. Berisha nuk e hedh dot njëri më në pushteti. Hape. Do të them. Dhe Saliani në kisha thirrur të lidhej nga jashtë, se është në Londër. Është në aeroplan tani. Saliani, se tani që dëgjon, nuk në dëgjoni edhe lartë, Mund të ketë po ke gjithë kohë në aeroplan dhe duke ndaj në aeroplan nuk është e ha do të marshallin, doktorin do me thënë. E para e dyta është... Edhe në bicikletë. Edhe në bicikletë rish, nëjse marshallin nuk e ha do të aty ku është, po Saliani do vi në vonë, do me thënë, jam që vjen, do flasim aty të pita për këtë temë, po është në aeroplan, shkëtë ishë një mbledhje, tha. Një mbledhje në Londër e këte, të gjithë mbledhje janë dhe doktorin mbledhje. Ishte jashtë dhe doktori, po fliste me një bashkësit madhe aty, rini 7-8 veta rreth e qark, i fatë mirë me ndiu këta të gjithë, Belindi, edhe doktori që takon të personalitetet të ndryshme të botës. Ja të pyesim pak dhe Klodin, dhe Klodi kupton gjati, me që se ti ke dhe këto, do fokusojsh të këto temet e tjera, por edhe drejtë të tuaj dhe për te. Ti kupton gjati se ti mund të ishe aty, mund të të menin kandidate ata, dhe ti ishe në vend të asaj, meme, të vend të merjemes. Kandidate për kryetare e Partisë Demokratike. Pa e pyetur, o? Pa e pyetur. Se Merjemin e kanë pyetur të dhe?
Tani. Tani për krahasimin E të shakata. Jo, se flas vetë, unë jam aq aftë sa ta mbroj vetë. Do më godas vetë më. Problemi është këtu, mua vjen shumë keq ku është ka ta ndisur partia më e madhe opozitare në vend. Dhe jam shumë e sinqert në këtë. Domethënë, dihet botërisht që Sali Berisha është vet Ali dhe vet Kadi në atë parti. Dhe nuk e kuptoj fare pse thot që bëj zgjedhje. Domethënë, e gjitha kjo është qesharake, është fars, është e turpshme. Madje unë e përgëzoj atë zonjën që ka marrë kurajon dhe ka nxjerrë fytyrën aty. Në këtë vend ku në janar të para disa viteve janë kapur shkopit e bezbollit, hunjt, molotovët, dyert e blinduara, janë përleshu me njëri tjetrin për atë vullën edhe çfarë janë letrat e Partisë Demokratike, çka kuptimi ka tani të bëhet kjo që është komplet qesharake. Unë bie dakord me Gjirishin në një pikë që nëse do t'ishte në garë Ervin Saliani, deri diku mund të jepte një lloj serioziteti, edhe pse ne jemi të gjithë bindur këtu që nuk do ta fitonte. Megjithatë, unë mendoj që brenda Partisë Demokratike ka plot asete, të cilët mund të bëhen ndoshta një grupim së bashku dhe realisht të hapin atë parti. Në të kundërt, ajo është një parti e vdekur që nuk ka asnjë shpresë për të ardhur në pushtet. Dhe nëse ka një fajtor për gjendjen ku është Partia Demokratike, unë mendoj që ai quhet Sali Berisha, sepse një parti nuk mund të mbahet për interesat personale. Një parti do duhet të jetë opozitarizëm për t'ju kundërvënë pushtetit dhe të jetë në krah të atyre njerëzve të pambrojtur. Dhe për sa kohë që Sali Berisha e ka kthyer partinë në një vegël për ta përdorur për interesat e veta personale, unë mendoj që është e kohë më të diskutojmë. Dhe është e kohë të diskutojmë për garë dhe është e kohë të diskutojmë për zgjedhje. Kush e njeh Meremen? Ajo mund të jetë një zonjë e nderuar, mund të jetë një e jashtëzakonshme, nuk e paragjykoj fare, por unë nuk besoj që do shkoj një person, një antar i Partisë Demokratike dhe do votoj zonjën ku ndërkohë dihet se çfarë po ndodh. Kështu që kjo është e gjitha e turpshme dhe mendoj që duhet të ketë realisht kritik të fortë ndaj Sali Berishës, zëra të fortë kundër Sali Berishës, dhe të marrë fund një herë për gjithmonë. Nëse ajo parti nuk hapet, është e destinuar të vdesë si parti politike. Kaq kisha. Kaq mirë kishe, po duket se nuk është kaq e simpliste, kaq e thjeshtë sa duket, nuk është kaq e thjeshtë. Emisionin e kaluar ne bëm një pjesë të veçantë, morëm shkas nga njerë më përpara dhe edhe nga doktori që bëri një sulm medias. Media e zeze, mafia e zeze medias lirë, tha. Dhe mori shkas edhe se citon të dhe me emër Baton Agjiun, i cili tha do themi je shumë sinqert, tha. Ishte në krahun tim të këtu ku është Klodi tani. Ore do themi je shumë sinqert, tha. Këta janë ratë, tha, punojnë bashkë. E të Ramës intereson të jetë këtë gjithë, fitojnë bashkë, këta fitojnë bashkë. Ska pse të... Ndoshta është dhe kjo pjesë preç, kjo anë, që ne për shumë tani po diskutojmë dhe nuk e shikojmë. Ore, pse duhet jemi ne më katolikë se papa, doktorit, ka që i duhet ndoshta? Kjo i duhet mu. është në punë të vetë, partinë e vetë e ka krijuar dikur vetë të gjithë dhe tani e mban me të gjitha mënyrat e ka një SHPK. Dhe nuk e ka se e ka vetëm doktori SHPK, këtu çdo parti është SHPK. Një ndërmarrje është dhe çdo parti. E preç që të ikim kësaj fare pak fjalë dhe ndoshta nuk është kaq sa që bëjmë ne rozë, sa që bëjmë ne, kupton, në rozë, jo. Do me thënë që japim një ngjyrë kështu. Këtë objektiv ka doktori e do partinë aty, pastaj dhe doktori ndoshta ka të drejtore se të gjitha ata aty që janë mbledhur, po presin me ankth të madh si të ikë doktori. Kur do ikë doktori ditën, të gjitha ata. Tash ardhi ky Ilezhë Siegaj, profesori që është profesor me ty. Gjekmarku. Presin aty me ankth të madh. Gjekmarku ka bërë hapi më interesant. Para disa muajsh i pa dhënë dispozicion postin e nënkryetarit partisë. Një lëvizje pa kuptim fare. Ju vënë dispozicion postin e nënkryetarit partisë. Tash jo jep dorë që mbaj, amik. Ajo që mund ta themi me siguri të plotë, edhe mbështetur në gjithë politologjinë, ne atë referojmë kur diskutojmë, kjo që bën Berisha është me vedije një skemë zvoglimi. Domethënë kjo vetëm e zvoglon Partinë Demokratike. Që kur nisi, edhe në vazhdim, që edhe pas zgjedhjeve, kur refuzoi që të zbatonte nenin e dorëheqjes, dhe sidomos tani,
të gjitha këto janë ngjarjet një pas njëshme që vetëm e zvoglojnë Partinë Demokratike. Dhe unë s'kam nevojë pastaj që të hyj në teori që duken si gjysim konspirative, që jo është me Ramën, s'është me Ramën. Rama e ka aset. Punë të tyre i bën gjithë mos e ne jemi duke parë. Rama, domethënë ato unë si di, po mund të jenë, mund mos jenë. Dhe s'ka nevojë që të merren vesh, por Rama, qeveria e Rama e ka aset, një opozitë në krizë, një opozitë në zvoglim. Domethënë një qeveri, një mazhorancë. Po se ti presh aleat më të madh. Në fillim ke dalë me idenë si të rregullosh vendin ore. E kështu, por nuk e dalë me idenë ç'do të marrësh ti se dhe nuk i shikon këto, por ne jemi gazetarë, do të shikojmë. Unë të thash edhe një herë që tash nuk ka shumë çdo mende kalem. Kjo nuk do shumë mende kalem, ylli. Qartë. Për të kuptuar që Berisha këtë e bën për të mbrojtur, sepse e ka aq. Jo vetëm kaq, po ndoshta i fiton të gjitha, më është në rregull. Në këtë pozicion. Ata mund ta shpërblen një lloj opozit. Saliu mund t'i fitonte të gjitha dhe më shumë me një parti demokratike në pushtet. Pra, edhe kjo që fiton, sigurisht që ka dhe anën tjetër të medaljes, se ti fiton më shumë... Qa do humbë dhe po të vitë në pushtet? Qa do humbë... Ndenjo si Sultan Mehmeti II, si që jenë mësuar të rinë të gjithë ta. Unë po të them që aji ka... Po do je primarja edhe Parti Socialiste, ndërkohë nga ana tjetër skandalet janë galopante. Se jemi në limit. Pra aji e ka këtë halin e vetë, tash i vetë në siklet gjithë njerëzit që i orë ti tani, me qenë se ke këtë halë, i hikë të turën tjerët. Aji e ka bë këtë zgjedhje. Prandaj Partia Demokratike është sot një mozaik fraksionës, shumica cileve janë jashtë PD-s, ka fraksione demokratës që nuk janë PD. Si e tha, Gjinushi ka shumë demokrat, Gjinushin. Kërkoj shumë ndjes. Jo, kërkoj ndjes, Gjinishi. Po një unë ndryshoj me i, se nuk bënë do me thonë se u shumë që janë jashtë dhe nuk janë brenda, sepse nuk gjenë aty një mjedis demokratik. Dhe si përfundim, kjo parti rrezikon që të konkuroj, jo për pushtet, por për të rinovuar një 35-40 rroga. Po mund tjetë një parti politike që ka këte... Pusha tani kjo punë kështu do vazhdoj them unë, mendoj unë, do me thënë në tranzicion, ne kemi hyrë, dikush më pyeti mua në një emision dje, që është, kam jetuar në dy kohë, i spjegova unë, kohën e Enverorës, që e njihnim dhe e dinim që ishtë diktatura, sa tani kemi hypur në një trena, vagona, qatë duash tuaj, kemi 35 vjetë në një tranzicion, që nuk e dim ku po shkojmë, se është dhe kjo ora, preç, nuk e dim ku po shkojmë 35 vjetë. Pak në diktaturë e dinim ku ishim me të gjithë... Drejtë Evropës? Ishim kostumin për katë. Drejtë Evropës, po se cilës Evropë nuk e dim dhe nuk e kuptojmë. Do jemi në lidhje tani me emisionit e tjera, do bisedojmë, do flasë me zotin, përpikemi me zonin Meriem e të gjitha dhe me zotin Sali Berisha, edhe të presim tani rezultatin e zgjedhjeve, datën që datë është 8 maj. Nuk mund bëjnë e urim para praknë, për shumë? Urim e doktor mandatin e ri? Pa u zgjedhur, jo, nuk se nuk lijet. Mi mu, parashikim mund të bëjmë ne. Ka incident, shdo gjë mund ndodhë. Parashikim mund të bëjmë. Po fitoj grue botës pëstaj, që do të është? Ska gjë, i urojmë. Tani, do të urojë datë. Kalojmë në një moment që është, themunë edhe ky mjaft interesant. A mund të ketë drejtësi në kafas? Diskutuam shumë në kaluar bushat, tisishe, pas shfaqjes së Ilir Metës, në gjendje të rënduar, si kur të kishte qenë i burgosur në Guantanamo, një debat lindi për respektimin e drejtave të pandeurve. Se në një gjyq ne kemi 3 palë. Është pala e akuzës, që është prokuroria, është pala e akuzuar, avokati, është avokati bashkë me dhe, dhe është pala mbi të gjithë që jep gjykimin, që gjykon. Por këtu duket sikur një palë ka. Gjykata duket sikur është bërë notere e këtyre deri në shfaqje mizerabël që janë edhe shfaqje të formalisht. E merë tjetin dhe e futë një kafas. Dhe po ta vini regjia do përpiqet të më gjej mua tani, jo fotografinë e Ilir Metës dhe këtë, po një avokat që shtrihet i shkreti gati barkas për të folur si në frëngji me ish ministrin, si e ka ish ministri Shnesis? Ilir Beqen. Ilir Beqen, shikohet tani shkreti. Është një tjetër foto që ma dërguan mua, nuk e keni marrë atë, që shtrihet më poshtë avokati shkret, shikohet që kë preç. Avokati është të rëzuar poshtë fare se ajo e qara, që për të folur me Beqen, është poshtë. Dhe avokati shtrihet aty që të dëgjoj, që të komunikoj pastaj. Se le xhami,
Dhe gjami shumë i trashpreq. Tani, për shumë kjo ishte edhe me qesharake kjo e beqajt. Në njëri një gjyq, e futën ka faz, në gjyqin tjetër, sa i ka dy gjyqe, e la njesh ka fazit. Do me thënë një ishte i rezikshëm, shumë i rezikshëm, beqja, në tjetërin ishte i parezikshëm. S'kishte pik reziku. Pas taj veste dhe refuzimi për të gjykatës për të lejuar, mos lejuar transmetimin në media. Zëtë Bushati tani çmendim ke ti për këtë çështje i parit. Po diskutueshme. Jo ti do thuash fjalën tënde, nuk ta për këtë punë kemi thirrur. Ta thot Bushati dhe pastaj vazhdo. Është një koment për zoti Rakipi. Jo. Bushatit po ja lë radhën. Bushat. Tani pavarësisht se pamja aty duket e tmerrshme, unë mendoj që kjo nuk është një nga ato gjëra që e pengojnë një proces gjyqësor. Pra, fakti se është pas ka fazit apo pa ka faz, nuk është se Ilir Metën, Ilir Begjen, Sali Berishën, pas po shkoj e Erion Velien, do ja uli mundësin për të mbrojtur. Por, çfarë tregon kjo? Kjo tregon ajo që ka nisur që me erën e Spakut. Që në momentin që Spaku ty të shpall një akt akuz, ti trajtohesh si njeri me zgjebe, si njeri që opinioni duhet godasi me gur. Dhe ne kemi 6 vite këtu që këtë debat bëjmë. Ju dha fund pandëshkueshmërisë, shikta burrat e poshtër që asku si prekte në parë Spaku guxoi. Dhe të gjitha, Ilir Begja ka dhe atë tjetrën, për shembull nëse e mban mend ti kur e thirrën komision parlamentar, që i bëjnë të parakalojnë me pranga në duar. Pra, ka një denigrim të personave që teorikisht duhet trajtohen si të pafajshëm. Pse bëhet kjo? Frika ime dhe inshallah unë s'kam drejt, është se kjo bëhet kur sa më dobët është akuza, aq më shumë kënaqet opinioni, ja si po ja u edhim qenve këta qener. Inshallah s'është kjo të thash, dhe për Ilir Metën, dhe për Velien, dhe për Begjen. Por, kur e thash këtë të thash, është një që ka të bëj, diçka që ka të bëj me dignitetin e personit, qytetarit, të akuzuarit që konsiderohet i pafajshëm, por nuk e pengon procesi. Ajo që është shqetësimi im më i madh nuk është kafazi. Është transparenca e këtyre proceseve. Po e kërkon Ilir Meta, po e kërkon Begja, po e kërkon Saliu, po e kërkon Velia, gjithë. Do me thënë. Ka një specifika aty Bushat. Ja të mbarë Bushati dhe patjet rryrë me njërë. Kush është problemi? Ne kemi par nga Spaku dhe GKK-ja deri tani një krim që as në proceset e diktaturës nuk mund të ndodhte. Dhe ky është procesi Beleri. Në qoftë, ky është i vetmi proces i përfunduar me vendim të formës prerë nga Spaku dhe nga GKK-ja. Proces me dëshmitar të falsifikuar, me provat rreme, me dokumentat falsifikuara, me gjykat që nuk pranon as dëshmitarët që të ballafaqohen me njëri tjetrin. Dhe në këtë proces, ne e kemi provuar t'ja japim Spakut dhe GKK-os luksin për të bërë farsa me dyert të mbyllura. E morën këtë nga shoqëria dhe bën një krim, literalisht krim. Pra dënuan dikë pa prova dhe fakte. Kjo duhet mbaroj. Qytetarët e kushdo duhet shofi. Të ballafaqohet Erion Veliaj me akuzën dhe me mbrojtjen e tij. Kështu Ilir Meta, kështu Berisha, kështu Ilir Begja, kështu të gjithë. Pra, tani, se unë po e bisedoja dhe përpara se tyni me Klodin. Aty mund të ketë kleçka, do njëri pastaj ajo është se Erion Veliaj ka po aq të drejtë sa kushdo nga të pandeurit e tjerë. Pra, nuk duhet privilegjuar Ilir Meta. Janë palë të barabarta. Po, aty janë gjithë qytetarë të barabartë. Por principi duhet jetë ky. Principi duhet jetë ky. Nuk mundet më këtyre kasapëve që na e dhanë shembullin
që bëjnë proceset denja për kohën e KGB-s, mos t'ju japi më luksin të bëjnë krime pas dyerve të mbyllura. Proceset duhet t'jenë të hapura. Le ta shohim ne sa ka vjedh Ilir Meta, sa ka vjedh Sali Berisha, po na bindën aq më mirë. Dhe kjo ka një gjë tjetër, se këtu shpeshherë, prandaj kemi përfunduar dhe këtu mbarova një drejtësi represive, kur u bë reforma në drejtësi, një nga kolonat ishte fundi pandëshkueshmërisë. Dhe kësaj po i mshojmë ja ku e qunë. Por një kolona tjetër, pse u bë kaq reforme thellë në drejtësi, ishte dhe fakti i kthimit të besimit të publikut ke drejtësia. Tani, kthim të besimit publikut te drejtësia me përsëritje procese si ai Belerit nuk mund të ketë. Prandaj unë jam 100% për transparencë. Klodi kishe? Unë ndaj një qëndrim tjetër. Parimisht edhe juridikisht duhet që çdo i pandehur të jetë krah avokatit, mos jetë izoluar nga një kafaz xhami apo kafaz hekuri, sepse këtë parashikon edhe ligji, por normalisht kjo zbatohet në gjykatat e vendeve europiane. Problemi është që kafazi nuk është vënë sot. Më përpara për shumë dikur te krimet e rënda ka qenë një kafaz prej hekuri, që ka qenë i tmerrshëm, edhe pas disa kritikave dhe vendimeve të gjykatës Europiane për drejtat e njeriut, u përshtat një bazën atyre... Për falë vetëm një sekund, kur kemi një kriminal i cili... Njëri të rrezik. Ja, atë po e sqaroj. Do me thënë, problemi është që sot kjo përpjekja mua më duket si një strategji më shumë e politikanëve të akuzuar, të cilët përpiqen ta shfokusojnë vëmendjen nga këta akuza apo nga dyshimet që rëndojnë mbi supet e tyre, për të kaluar tek artifica, si që është jo kafazi prej xhami, jo transmetimi live. Tani të ndalemi pak te transmetimi live. Zoti Erion Veliaj ka kërkuar që procesi ndaj tij të jetë të transmetohet live gjatë gjithë kohës. Por ndërkohë, unë që e ndjek nga afër atë proces, më rezulton që kjo është një kërkesë thjesht për propagandë ndaj opinionit publik, sepse bashkë të pandehurit e tjerë në proces e kanë refuzuar një gjë të tillë. Për shembull, Elmana Bule nuk ka firmosur në asnjë moment për të dhënë pëlqimin që seancat të transmetohen live dhe gjykata nuk mund t'i shkelë të drejtat një bashkë të pandehurit tjetër që është në të njëjtin proces me Erion Velin. E para, e dyta. Ja, të vazhdojmë. Ti do vazhdosh. Okej. Ndryj unë Po, patjetër. për publikun. Dikush ngrihet dhe thotë unë s'dua. Po. Mund të ngrihen dhe të tjerë. Kanë arsyet e veta, janë njerëz jo publik, Po. të cilët ndodhen rastësisht ose ndërgjegjësisht në një proces, kanë kryer ose nuk kanë kryer, emri që ti përmendë, dhe nuk ka dëshirë që të jetë publik. Patjetër. Por kemi një problem. Cili është? Do dalësh ti me 7 të tjerë në procesi, do jesh ti dhe 10 të tjerë, dhe do thoni, do t'interpretoni, nuk kam gjë me ty. Jo, absolutisht e pranoj kritikën, nuk kam gjë me ty, sepse ti punon unë stres qëllimisht duke ditur me idenë që ti je për mua një njeri i pavarur, dhe je. Pavarësisht si mendon, mund mendosh në krau të këtij sot, në krau të atij. Mendimi që tjetër pse. Por, aty ka njerëz, ata që quhen gazetar, janë totalisht njerëz politik. Të lidhura me partit, jo një minutë. Të lidhura drejt për drejt me partit politike. Televizionet, mediat shqiptare me përjashtime të vogla janë të lidhura me politikën si mishi me thojnë. Dhe ata do bëjnë interpretimet e tyre. Pse shikuesi i gjerë popullata të mos e shikoj direkt aty që ndodh, po t'ja tregosh ti tregoj atë pjesën tjetër, intervistën që merret gjitha. Po pse ti, kur ti je thjesht një përçus i lajmit dhe i çfarë ndodh atje, përse ti kërkon ta prodhosh vetë? Unë kryetarin shoqate kombëtare dhe kam bërë një do t'jap përgjigje për këtë. Dhe pse ti duhet ti ta bësh atë, ti bie nga Kina. Kjo është brenda nga Kina. Kur ti e shikon aty, ja çfarë ndodh. Erion Veliu thotë kështu, gjyktari thotë këtë, por sepse un kam të drejtë pastaj të bëj aludimin tjetër, të them këta s'kan prova. Dhe duke mos patur prova, do përdorin të gjitha armët që kanë për të mbuluar këtë gjë. Them unë. Kot, mund të mos jetë merremi me kafazin pastaj. E gjithë të drejtë. Se s'dim gjë që ka ndodhur. Atëherë, seancat në gjykatën e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, kanë atë klubin aty thotë, ja.
Të lutem më lër ta mbaroj, se nëse do ta kundërshtosh edhe kundërshtoje. Pa to regjistrojmë për efekte... Jo, kanë të drejtë palët, të lutem zoti Rakipi, kanë të drejtë palët. Po jo palët, unë jam media. Pra, ju jeni media. Unë, shiko, Ju jeni media. Me kolegët e mi po grindesha herën e kaluar, jo të lutem. Me kolegët e mi, jo, nuk po grindesha, po debatonim. Të lutem, shiko sa e thjeshtë. Zoti Rakipi, po të jetë për mua të gjitha seancat. Nëse flasim për Ilir Metën, ka qenë, ja thash Telës, herën e kaluar. Presidenti i Republikës Shqipërisë, Kryeministri i Republikës Shqipërisë, Kryetari i Parlamentit, Kryetari i Parlamentit Shqipërisë, Ministër në disa dikastere shumë të rëndësishme të vendit. Ka qenë kryetari një force politike që e merrte pushtetin nga këtu dhe e çonte te kjo forcë politike. E merrte nga këtu e çonte te kjo. Njerë PPD-ja, njerë te pse. Pra ka qenë nga njerëzit në këto 35 vjet më të rëndësishëm në Shqipëri. Opinioni publik, interesi publik këtu nuk ka rast më të madh. Më interes më të madh publik se ky. Atëherë, ja të sqaroj. Kingmaker që që. Kingmaker në rastin e transferimit pushtetit. Po, ekzekutuesi i madh pushteti. Presidenti me radhë. Po. Parimisht, procesi ndaj zotit Meta, për pjesën që ka të bëjë me relatimin e provave nga ana e prokurorisë, me pretendimin e zotit Meta, apo pretendimet caktuara në proces, mund të jenë lehtësisht të hapura dhe mund të përshtatet salla e gjykatës për t'i parë gjithë opinionin publik. Ama nga ana tjetër kemi një problem tjetër. E ka ligji, nuk e them unë këtë gjë. Një dëshmitar, mund t'jem unë dhe mund t'jeri ju nesër dëshmitar, pra po them se nuk dua të shkoj tek emrat e tjerë, në atë proces dhe ju nuk doni të jeni njëri publik dhe nuk doni të dëshmoni. Të lutem. Në gjyqin e Arsim Thaçit, prokuroria, ja. Po të lutem. Pala e prokurorisë, ja. Po, pyet në mënyrë anonime. Ata nuk dalin fare, është publik komplet gjyqi i Arsim Thaçit. Dhe ata që nuk duhet të dalin fytyrat, se nesër mund t'i vrasin, një minutë, moj zonjë. Po nuk e nje pra procedura jonë. Po nuk e nje pra procedura. Po mirë më bllokohet seanci që ka dëshmitar tjerë që kjo duhet sqaruar për opinionin publik. Këtë po përpiqem të them që aspektet të caktuara të procesit, unë personalisht kam interes të lartë publik dhe opinionin publik. Po bëj anonima ta. Nga ana tjetër, dëshmitar caktuar dhe të pandehur caktuar nuk duan, do t'i shkelim të drejtat ne se do njëri dhe nuk duan 5 të tjerë. Hajde ta zgjidhim këtë gjë, sepse aspektet caktuara gjynisht të procesit penal, në rastin e Erion Veliajt ne kemi një bashkëpunëtor. Ore një njeri mund të dalë aty thotë unë s'dua as të dënojmë, kur ka bërë... Ore ka të drejtë njeriu bën çfarë dënojmë, thotë çfarë doj. Po unë po të them. Hashim Thaçi u shoqërua nga Haga në Kosovë. Si u shoqërua Hashim Thaçi? Mund t'ja kthejmë pak ato pamjet? Jo, po flas për gjyqin. Jo, të lutem si, po edhe për gjyqin, po të flasim edhe për pamjet. Po flas për vendin ku Hashim Thaçi do marr dënimin. Po nuk po e dëgjon çfarë po them. Nuk po e dëgjon çfarë po them. Po jo si u transferuam, mund të transferuar ilegalisht. Tani, ju jeni radikal në tuaj. Po kam qenë kundër mënyrës të arrestimit. Në studion tënde e kam dënuar. Ç'lidhje ka arrestimi se po dalim komplet nga tema? Po ç'lidhje ka transportimi i Thaçit? Atëherë, Rakip, unë jam që për pjesën që ka të bëj me relatimin e fakteve, pretendimet e zotit Meta, çështje caktuar, aspektet caktuar të procesit të jenë të hapura për opinionin publik dhe të transmetohen live, ama brenda atij procesit, ka momente që ligji e ndalon rreptësisht gjykatën. Këtë po them. Në rastin e gjyqit Thaçi, njerëz që nuk do të deklaroshin se përbënte rrezikshmëri, patjetër, po aty mund të ketë një moment caktuar të dhëna personale, mund të ketë të dhëna sensitive, mund të ketë fëmijë, mund të ketë sekret tregtare tjera me radhë. Këtë po them. Sepse duhet të ndajmë teoria për të bindur opinionin publik që proceset mund të jenë tërësisht hapura nuk qëndron e parafare. E dyta, e di çfarë duhet të diskutojmë ne? Të gjitha këto përpjekjet se Kafazi nuk u vë sot. Kafazi nuk u vë sot, se nuk u përtit Kafazi me të madhe para 10 vjetë. Po është mirë të iqet sot me që po dënojnë këta. Po shumë dakord, më kush e tha që s'janë për të Me ndër ku pjertë njeri për Kafazi, Zoti Rakipi, nuk jam... Tani që e kanë këta, mund të iqet Kafazi. Nuk jam dhe ka gjithmonë një fillim dhe bërë një fillim pra, se po e shikojnë në studiot e tjera, në njërin nga televizion nuk po ja them emrin, po përpiqeshin të thoshin që nuk ka lindur tani. E dim, padrejësi e madhe ka qenë. Po, a mund të filloj tani? Po dakord, ma hajde ta fillojmë, por jo duke thënë që po ju shkelin vetëm këtyre të drejtave, se ka 10 vjetë që është Kafazi aty. Zonja tani ti e gazetare, dhe vazhdo pastaj, vetëm 20 sekonda. Shiko sa e thjesht. Ti e gazetare që je atje në permanente, në çdo ngjarje. Tani, shiko sa e thjesht. Rasti Beqajt është një nga rastet më qesharake. U zhvilluan 2 gjyqe. 2 gjyqe për 2 gjëra të ndryshme në SPAK Beqaj. Në njërin ishte në Kafas, këtu,
Në teatrin ishte pa kafaz. Qa ndryshoi? Beqaj tani është një njëri, apo kemi dy O beqe? zotëri, ka lindur Një beqe kemi apo dy beqe? Jo, pra, standardi- Gjukata e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar, që dikur ka qenë gjukata për krime të rënda, ka lindur në 2004, nuk lindi sot. Pra është pritur 20 vjet që politikës t'i preket interesi pa të ngrej problemin e kafazit e parafare, dhe këtë duhet të themi ne, dhe e dyta, kjo është thjesht një artific, se kjo fotoja këtu është e gjitha propagandë, në do t'a dish zoti Rakipi, se aty me atë kafazin gjitur, ka një dhomë të veçantë që këta mund të flasin aty në privatësi të plot, e keme vendim gjysor. Këta. Nuk ke nevojë ta konsumojnë live, më. E kupton? Ndërpresin do të seancën. Kanë mundësi. Atëherë, të thash pra, unë personalisht jam kundër, po ka 20 e ca vjet. Dëshmitari i do dhe në kafaz dhe pa transparent. Jo, po Atëherë argumentat dëshmitari nëse nuk do të shfaqet për publikun me përjashtim të rasteve kur cënohet siguria. Mund ta japim me shkrim më burr. Jo. Le mos duket fare, mos dal fare nëse nuk do të shfaqet. Kur nuk do të shfaqet, Jo, po të shkosh me detyrim, si mos do. E atëherë të shfaqet kur nuk ka për sigurinë e tij problem. Dhe nuk është punë dëshire. Përveç rasteve kur janë minorenë, është e përcaktuar, ose të cënohet siguria kombëtare. Ka bashkëpunëtor të drejtësisë, ka sekret tregtar, ka sekret shtetëror, ka dokumenta të klasifikuara e tjera me radhë. Kështu që historia e një procesi, nëse do të flasësh me këmbë në tokë, pa eufori. Dy beqe ishin në gjyq apo një? Dy beqe ishin... Po më thua mua, unë kam qenë Jodi, edhe historikisht këtë kundër foton pa e kafazit. kam bërë kastile... Unë po të them jam kundër kafazit. Empati. Unë kam qenë historikisht kundër kafazit, po kjo foto është e gjitha propagandë, dhe mbaj përgjegjësi unë për këtë le të më çoj Ilir. Po pse e futin atje që ta bënin propagandë këta? Atëherë, po të them... Propagandë është futja atje më në fillim me beqe. Unë personalisht si juriste, po të them kam qenë historikisht kundër kafazit, por nuk ju ka bërë përshtypje ju, se nuk ishte politika në kafaz. Këtë përpiqem të them. Jo, po e futëm kriminalin aty. Kjo që Aty njeri iku nga gjyqi dhe vrau njerëz. Është i barabartë me gjithë të tjerët. Kriminali mund vras njerëz. Po nuk vret beqej. Me lirë met. Duhet me marrë leje kështu me leje? Urdhro. Ore, nëse kemi problemin pse u bën kohën e beqes dhe pse s'u bën kohën e metës. Ne kemi problemi me sistemin e drejtësisë, se kemi menduar që kemi një drejtësi që do jetë ndryshe, që do t'i trajtojë qytetarët korrekt, edhe në aspektin e ligjit, edhe në aspektet të drejtës ti. Ore, janë prezimuar pafajësi këto që të gjithë. S'kan këto vendim. Si e fut, prezimohet pafajësia pa pas vendim për Ilir Metën. Apo jo, dhe për gjithë. Edhe për kryetarin e bashkisë. Ja ta marrë pak. Më mirë për opinionin publik shqiptar, të flisnim ka prova korrupsioni apo nuk ka prova korrupsioni. Po i shohim dot. Ka hetim apo nuk ka hetim. Ka argumente apo nuk ka argumente. Po duhet na e tregojnë ata tani këtu. Ta shikojmë ne dhe populli. Ajo që bëjnë, se Erioni nga një ranë thot transmetojnë i live, 7 pandeur të tjerë nuk duan ta bëjnë një gjë. Ta mbaroj Klodi. Dakor, vazhdo. Nuk ka lidhje këto me Erioni me Ilir Metën. Kjo ka lidhje me një institucion që është gjykata dhe prokuroria. Pse krijojnë standarde të tilla? Ky është problemi. Ti që emrin fare, njërin e mban kafaz, tjetrin e mban kafaz. I thot nuk dua mor zotrit bëj hapur ka drejtë. Po ta mbaroj pak më se çështja e Ilir Metës është shumë e ngarkuar. Nuk është aq e thjeshtë. Nuk është thjesht çështja pse ka qenë president. Po mos harroni se si u mor zvarr Ilir Meta. Apo jo? Kam qenë kundër asaj. Po s'është problemi, po nuk kam debate me ty më Klod. Po e kam debate me ty. Kjo rëndon procesin pra. Kjo rëndon procesin. Një ish president merret zvarr kur ti nuk e marr kriminalët që kanë vrarë nga 20 vjet ashtu zvarr. Të grupet drejtave të njerëzit kanë shku ka inspektu qelinë e zotërisë. Dhe në qelinë e zotërisë tualeti është pa drita. A dini po se duken banale këto më burr. Po nuk këto janë denigrime që kërkojnë ta përdhunojnë njeriu që qëndron atje brenda hekrave. Ne duam drejtësi më drejtësi. Nëse ka shkel ligjin Ilir Meta letri në Kokrët Burgut 50 vjet, po ta shohim që e ka shkel. Po jo ta marrë zvarr, jo të heqësh dritën banjë në tualet. Ky është një presion ordiner që nuk ka diktaturë që mund ta bëjë këtë. Nuk ka diktaturë. Historia e kafazit është shëmtir. Nuk është person i rrezikshëm. Ti sollet si argument që Erion Velia kërkoi, po s'doshin këto tjerët. Ky është vetëm single. Ilir Meta single dhe thot,
Ilir Meta... Janë dhe disa të pandehur të tjera aty. Edhe njerë të lutë. Është Piro Gjigja, është Ema Qoku, është Fatime Kryemadhi, është Monika Kryemadhi e tjerë me radhë. Nuk është vetëm në atë proces. O Klodi, si do bëhet e të historinë e bukur. Po pse do ta justifikosh çdo gjë që bëhet mbrapsht këtë vend buri dhe atë? Po justifikoj, po justifikoj, ke problem shumë të madh kur flitet për gjykatë dhe prokurorin ti bësh avokat mbrojtës. Nuk ka Prokuria nuk ka avokat. Prokuria bën akuzë, nuk ka nevojë për avokat. Prokuria fare mor zotëri, s'ka lidhje fare prokuroria. Po le ta mbrojë si demo çka ke. Po ka një banjo pa dritë, po ti ke pas para burgosur që kanë qenë duke vdekur në spital si kanë pickuar rriçnat në burg. Edhe se kanë banja kriminalizëri. Është banja e presidentit të Republikës. Është banja e çdo shqiptari, ne paguajmë taksa, politikan ka qenë. Pse do të krish Ilir Metës? Pse i bën gjithë ky presion Ilir Metës? Çfarë shihet sa saj? Pse na i mbyllin kamerat? Se nuk duhet marrin vesh shaka. Jam absolutisht kundër trajtimit të degradues dhe njerëzor. Por ama, ligji thot duhet të jetë i barabartë për të gjithë. Po i barabartë për të themi dhe ne çfarë? Ku është barazia këtu? Një politikan që është akoma në parabugim, ka qëndruar ca muaj në spital se u helmua nga pickimi i rriçnave në burg. Dhe tani prit. Pra, unë jam për të që të gjithë, apo jo më duhet merrem me gjithë rastet, se në fund fare, të gjithë janë të barabartë. Kjo është pjesë e dështimit drejtësisë, kjo është pjesë e drejtësimit. Shikoj, arena e vërtetës së drejtësisë është salla e gjykatës. Aty ballafaqohen palët, mbrojtja, akuza, vlerësohen provat, vendos gjyqtari. Drejtësia jonë po vuan, po vonohet, po vuan që të futet në këtë etapë. Unë them që publiku, edhe ne gjithë, po opinioni publik pret që të shohë ballafaqimin e provave. Ka interes të madh. Vlerësimin e provave, vlerësimin e provave bën gjykata dhe mbi bazën e tyre të jepen vendimet. Pra, këtu tani të gjithë po japin kontributin që ky moment, që është momenti i vërtetës, të vonojë. Thënë këtë, unë për 2-3 çështje që shtrova kam këtë mendim. E para në lidhje me Kafazin. Mos harrojmë se Kafazi është vendosur përpara, siç e tha Klodi, për njerëz kriminal të rrezikshëm, por në 2004, 2009, 2013 nuk ka pas asnjëherë politikan të sferës të lartë në hetim dhe as gjykim. Kështu që ka qenë pa kuptim Kafazi sepse s'kanë qenë ata. Tani jemi në këtë histori që drejtësia Qenë ne që vazhdimisht në gjyqin e Fatosnatos. Qenë na, bravo, ma more nga duhe. Qenë nano, qenë nano, kishtë asgjë. Tani jemi në këtë... Janë ato personat rrezikshëm më presë. Nuk janë, dakor, po... Qaj dhe Edi Palokës i thosh, në mëron shumë i gazetat i Palokës. Po justifikoj këtë gjë, që për inerci, ndoshta për inerci, vazhdon të mahet Kafazi si që është mbajtur, sepse ka qenë po gjykata krimeve të rënda dhe prokuria krimeve të rënda që ka pas si subjekte të hetimit të gjykimit, kriminal të rrezikshëm. Dhe për inerci, për shkak se është njëjti nivel i hetimit dhe gjykimit, mund të vazhdojë, por është pa sens, këtë do të them. Ne, edhe ne që kemi mbështetur drejtësinë dhe shumica dërmuese që kanë mbështetur drejtësinë, nuk kërkon që ta të pandehurit të poshtrohen. Kërkon që ata të gjykohen në drejtësi. Janë palë, gjykohen drejtësisht. Kanë bërë vepër penale, s'kanë bërë. Kanë bërë abuzime, s'kanë bërë. Kanë bërë korupcione, s'kanë bërë. Kjo ka interes. Pjesa tjetër, pastaj duhet të gëzojë të gjitha të drejtat që i takojnë një të paraburgosuri apo një të pandehuri. Dhe proceset gjyqësore me ligj dhe me kushtetut janë publike dhe të hapura. Pra, nuk ka drejt, bile ajo që nuk i japin drejt për drejti, nuk i transmetojnë drejt për drejti, është një shkelje. Dhe unë habitem sepse kërkesa e të pandehurve dhe e avokatëve që të transmetohen live proceset, në fakt e kalon drejtën nga këta. Unë kam kujtuar se këta nuk duan. Kam menduar se këta që janë pandehur, dhe këta që janë të akuzuar, dhe këta që janë avokatër, duan që ta fshejnë. Po fakti që e kërkojnë këta dhe ngulmojnë këta, në pamjet pare kalon drejtën... Kur nuk ka interes publik... Kështu që interesi publik ka qenë... Një kriminal gjykohet, mund gjykohet edhe pa interes matë publik. Interesi publik... Në Angli, preq, bandat më të rrezikshme të gjithë, kanë konsideruar me interes publik dhe transmetohet. Pa tjetër. Shqipëria i ka transmetu live proceset gjyqësore, mas 90-ës, gjyqet e para, ka vazhduar me Fatosnanon, ka vazhdu me 21 janarin, të gjitha qeshtjet e mëdha.
dhe me thënë makroproceset, për them, janë transmituar live, kanë interes publik, dhe nuk ka asnjë arsye, por posa ajo dëshmitarve, që ajo mendoj se ka zgjidhje ligjore, por ne nuk mund të heqim, si me thënë, gjithë shka të heqim, si themon nga herë, bashkë me ujin dhe foshnjën nga vaska, a zgjidhet problemi i dëshmitare, që është logjike, por pjesa tjetër duhet jetë publike, sepse Shqipëria, 3-4 vjetë më parë, mendojmë ne, unë e kam këtë bindje, që nisi një histori të re, historinë e pandëshkueshmërisë në sferat e larta. Po kjo nuk do të thotë se kjo të bëhet në mënyrë arbitrare. Kjo e kompromenton drejtësinë. Dhe ashtu sikurse shtypin e lirë, për shembull, shtypi i lirë, armikun më të madh ka shpërdorimin e lirisë, edhe drejtësia rrezikohet që armikun më të madh të ketë ose mungesën e profesionalizmit, ose shpërdorimin e fuqisë që është dhënë. Kështu që nuk presim, nuk duam që pandehurit të keq trajtohen. Duam që të respektohen drejtat e tyre, duan që të mos kenë kafas, duan që të flasin në gjykat live, sepse kjo është një jetë drejt, Klodi, nuk ke pse të unko, është një jetë drejt kushtetuese e tyre. Po kush e thashë jo? Kujtohet se po bëje kështu po tundë kokën, po. Me gjithë se nuk e vendos. Absolutisht jo, dhe unë ndava qëndrimin tim lidhje me këtë gjë. Dhe ndaj qëndrimin njësoj si ju, që pjesa dërmuese e procesit duhet jetë e hapur, për ashtu rastet ku ligji nuk e lejon. Unë isha shumë e qartë në këtë qëndrim. Dhe thash, rastet që cënohen interesat e shtetasve. Rastet kur individ caktuar nuk duhet bëhen publik. Kur cënohen provat të sekretit shtetëror, tregtar e tjerë me radhë, kur cënohen interesat e fëmijëve apo interesat personale, atëherë unë sqarova shumë mirë. Unë parimisht jam që procesi të jetë i hapur. Por, jo të lutem, por, s'kishte e kisha me telefonin, ajo çfarë unë them është që duhet ja bëjmë të qartë opinionit publik, çfarë mund të transmetohet dhe çfarë jo. Këtë u përpoqa, këtë debat u përpoqa të sjell për t'i thënë opinionit publik që transmetimi live nuk mund të jetë në mënyrë të pandërprerë, sepse në momentet saktuara mund të shëndrohet në një debat tërësisht politik pa interes, ose në një show të panevojshëm. Këtë po them, sepse unë parimisht jam që procesit bëhet i hapur. Por ama, nëse mua më vjen një bashkëpunëtor i drejtësisë, ose një improvitor dhe më thot, unë më rrezikohet jeta, nuk dal. Të gjitha këto që gjeni shluten, të gjitha këto janë të drejta, po pse të mbledhim gjitha këto? Ka një përcaktim të qartë, kur ka interes publik, parafund kodi i etikës. Media është një pushtet, ne jemi një pushtet. Po thua atë që tha shumë deri tani. Po pra, po ta mbledhim një. Ta mbledhim, okay. Populata ta kuptoj. Kur ka interes të madh publik, ose interes publik, po themi. Në këtë rast ka interes shumë të madh publik, për shkak të figurës kush ka qenë Ilir Meta, për shkak të figurës kush ka qenë ministri i shëndetësisë, për shkak të figurës kush ka qenë dhe është Erion Veliaj. Pra, figurat këto janë figura me interes të jashtëzakonisht publik dhe duhet të transmetohen. Nga ana tjetër këta nuk përbëjnë Ilir Meta tani nuk mund të çaj kafazin të vrasë prokurorin, gjyqtarin, bashkë me Veliajn e me ish-ministrin. Ai duhet rrje për këtë. Mund të çargohet. Domethënë, kjo që thot Klodi ka lloj drejte. Duke u bërë gjyqi me transmetim live, ne edhe pa ndodhur e dim. Sali Berisha, Erion Veliaj, Ilir Meta do shfrytëzojnë atë jo thjesht si proces gjyqësor për mbrojtje juridike, por për propagandë dhe si tribun politik. Tribun politike, sigurisht. Por sa do të dëmshme të jetë kjo për procesin, prap është mirë për publikun. Le të paguhet një haraç dhe për këtë boll që procesi të jetë transparent dhe njerëzit të shohin. Preçi përmendi ato gjyqjet e ish bllokmenve. Domethënë, nëse e kthejmë filmin në vitin 92, kur u lexua ai raporti Blerim Çelës në kuvend, thanë që ka bën nomi, kush e di çdo i kapin këtyre. Kur e pan që u katandis gjyq kafesh, akoma sot përmendet si shembull i një procesi të dështuar. Pse? Se publiku arriti ta shofi dhe për pa fuqi, për pa profesionalizëm prokurorëve, gjykatëve, doli një proces i dështuar. Pra, transparenca gjithmonë i bën mirë dhe në këtë pikë kyçe, ku është reforma në drejtësi, SPAK-u, GKK-ja, janë të dënuar të jenë të zhveshur para publikut. Kështu duhet të jenë. Kjo është. Tani sigurisht në ditët e sotme media është më mirë, por në ditët kur bëhej gjyqi Fatos Nanos, media ishte ndarë. Ne ishim
diametralisht në kampet kundërt. Djathtas ne, majtas të tjerët, dhe vinin në salë për ta bërë dhe gjyqin ja bënin Fatosnanos, me gjithse manipulonin dhe ata që ja bën dhe dolin një gjyqje sharake, se tani ne qeshim me gjyqin e Fatosnanos, fitoj dhe pafajsin dhe gjitha, po dilin tani dhe gjyqin ja bënin më shumë gazetarët, edhe pse ishte japur. Pra, ne duhet të ruhemi, kanë kaluar 35 vjetë, ne duhet të ruhemi nga kjo skenë, kur ti mund të japësh aty, dhe njerëzit e perceptojnë dhe shikojnë qartë. Zërin më të lartë në gjithë këte arenë e kanë provët. Provës i duhet dhenë shansi tani. Po s'ka provë, po janë dopta, po janë të forta, aty të shifin. Të tjerat janë garnitur. Pyetja që bëra unë tani, që duhet të japin përgjigjen këta, ekspertët dhe prokuroria. Beqaj në 2 gjyqe, ishte 1 beqaj, apo ishin 2 beqaj? Ja këtë pyetje kam unë, të na përgjigjen prokurorët. Do t'i them dhe Rozhanit ta shkruaj t'i bëj kërkesë. Unë dëgjova që në gjyq kishim Rozhanit do t'i them unë të bëj kërkesë prokurorisë dhe t'i thosh me që kishim 1 beqe në kafas dhe 1 beqe jo në kafas, kishim 2 beqe apo 1 beqe? Një lajmë që ka dalë Ylli është pranuar kërkesa ati që të hiqet kafazi. Kështu që e kam lexuar me... Po të e pare pëse su pranuar? Ka qenë fuqi në enercinë gjithë tjerë, kanë bërë kërkesë dhe është pranuar. Po jo, se është turp tani. Po mirë, dakord. Po është turp për shashgjërë, ja t'ja të tregoja një të uaj këte. Dhe do të qesh me të madhe dhe thotë, jo që më mirë që e kanë hek, ky pra serioziteti reformës së bërma. Është kjo e transparencës se sa kjo e ka fazë. Jo, po dakord, më për rasti, kjo rasti beqe e bëri që sharak rasti beqes. Po edhe për beqe, më mirë që e kanë hek se sa mës me hek. Dhe pse e kanë hek, nërsa na thotë Klodi. E vinim aty, më kanë bërë një kërkesë është marrë parasysh nga gjykata. Nano tani do të dilte të vriste me gjithë syzet i kishe të vriste... Pra, gjykata Ylli ka marrë një vendim të drejtë që ka vendos me heq kafazin për beqen. Ka marrë një vendim të drejtë. Po pa tjetër. Proces është këtë tani, ne presim që seancat të jepet lej dhe t'i ndjekim dhe t'i shojmë. Ilir Metën, Monika Kërëmallin, bashkë, Veliajn, e tjerë, ne t'i shojmë gjyqet dhe populata të thotë të bindet për atë që ka ndodhur dhe po ndodhur. Jo duhet jetë. Kjo është dhe me transparencë pastaj nuk ka burë nëna e kur t'i shikoj ato të hap gojën dhe të flasë. Kalojmë në një moment tjetër që unë besoj ka lindur tani në Partinë Socialiste për herë të parë, se aty tani në opozit linin shumë grupe fraksionet gjitha, po aty ka lindur dhe tani një gjë tjetër. Elisa Spiropali kërkon pa tjetër të përjashtohet. Ndryshe nga Partia Demokratike tani që doktori urdhëroi që Saliani u vetë përjashtua, i ku vetë, do me thënë, këtu kjo kërkon të përjashtohet. Ka thelluar disidencën ndaj Edi Ramës, duke sfiduar që ta përjashtoj. Ja, le të ndjekim që ka thënë Elisa Spiropali. Më përjashto, nëse qëndrimi im për mënyrën si po funksionon partia, qeveria, shteti, konsiderohet arsye për përjashtim, atëherë po e them qetë dhe qartë, më përjashto. Jo si sfidë personale, jo si dram politike, jo si show mediatik, por si provë se problemi nuk është e fjala që ngresh qetësim, por te sistemi që shqetësimin nuk e duron. Nuk kam sulmuar Partinë Socialiste, kam kritikuar modelin që në disa aspekte po dëmton edhe Partinë Socialiste. Nëse të kërkosh që institucionet të mos kontrollohen, personalizohen, instrumentalizohen, është faj atëherë më përjashto. Nëse të kërkosh garë e merit brenda e jashtë partisë është faj më përjashto. Nëse të kërkosh që socialistët të mos zëvendësohen nga një model drejtorokracie, ku kontributi politik zbehet përballë kontrollit administrativ, që nga mungesë disipline, më përjashto. Nëse të mendosh se pushteti duhet të njohë vetë kufizim dhe nuk duhet të njësohet me strukturat që e rrethojnë, që nga herezi e papranueshme, më përjashto. Një formacion politik ku askush nuk kundërshton, nuk është i fortë. Është i heshtur dhe duhet të ruajtur nga zgripi. Shumë struktura kontrolli mbahen jo aq nga forca e tyre, sa nga përfytyrimi i rrejshëm që të tjerët kanë për forcën e tyre, për mekanizma që mbjetojnë nga frika që prodhojnë. Nëse nuk dakordsohemi as për kaq, më përjashto. Nëse nuk respektohet e drejta të flas, madje edhe të bërtas, kur familja ime politike fillon të ketë frikë nga fjala, nuk ka dilem. Zgjidhja është një, më përjashto. Pra Elisa Spiropali thotë Edi Ramës më përjashto, pret përjashtimin. Në fakt ne shkurtuam të sinkron Bushat, shkurtuam goxha. Nuk i thot më përjashto. Bushati e kishte bërë, po pret përjashtimin pra... I tha ai që
po u solle kështu do të përjashtoj. Po, më përjashtoj. Po që se për këtë më përjashtoj. Tani, okej. Ja, do ta bëjmë komentin. Në fakt, këta kishte bërë Rozhani me këta i kishin bërë 4 minuta këtë. Të është në shkurtojni, e shkurtojnë. Prap doli gjatë. Shkurtojni, prap i gjatë. 3 herë. Më ka ndodhur një herë mua kur ishe kryeredaktori i Gazetës Republika, që Allah kjo botëre. Sjell një shkrim në Korça, ishte antari kryesisë Partisë Demokratike, Teodor Kareco. Sjell një goxha shkrim, po shkrim që mund të bëjë libra i bushat. Shkrim i madh. Kupton preç? 18 faqe. Edhe më sret kryetari i partisë, mua thotë ylli botoj këtë. Po këto botoj tash në 4 faqe kemi. Faqe të mëdha në ato Republikës së ditë, po 4 faqe do të botojmë vetëm këtë një 8 herë në gazetë. 8 numra rresht. Shkurtohet. Edhe filloi shkurtimin në tres Lutfiun. Lutfiu ishte zëvendësim redaktor. Shkurtoi tash. Si ta shkurtoi? Iq 5 ta lër 5 ta iq 5 ta lër 5 ta shkurtoi Lutfiu. Pastaj them prapun. Doli prap për 3 gazeta, të mbushishin 3 gazeta plot. Çfarë bëj tha? Shkurtoi prapë. Si do bëj? Iq 10 lër 7, iq 10 lër 7, iq 10 lër 7, dhe aty doli e thash sa brut e dies pas të e shkurtova. Shkurtova tash prit, edhe u shkurtova, botua ish, pasi u shkurtua 3 herë, 3 shirita, 3 kolona. Kur hapet dera të nesme, dera ime, pramp, te ka ditë tret, dhe ju një shkedi, Teodori. Turp të keshta. Skala, pse i tërë. Që kishe bërë ashtu? S'kuptoj gjifare të ajo që kishë mbetur, po mua më detyroj sa blyt të shkurtonja. Nuk kuptoj gjifare. Nëse pastaj ndodhin gjë tjetër që nuk tregojnë. Nuk tregojnë televizor. Drejtoroja, di që thoshte për shkurtimet. Do të shkurtosh sot, mbyll syt ka paragrafin hidhe, ka paragrafin. Ja, më të njëjtin gjë pas kanë bërë. E thoshte drejtori këtë, se? Drejtoroja ka thënë. Po ka paragrafin hidhe, ka paragrafin hidhe. Ishte përhapur kjo te gazetari. Do të shkurtosh, ka thënë drejtori. Dhe këtë shkurtuam ne. Dhe prapë gjatë doli e pe. Po në fund thosh më përjashto. Tani pusha tani si duket ty disidenca e Spiropalit. Është mlef momental, apo dhe lëvizje brenda PS, se lëvizjet kështu shpërthejnë më nga mlefi, nga gjerat. Si e mendon ti? Unë kur folëm për Berishën, thash që Elisa është si Meremja, po edhe Meremja dhe Elisa nuk kanë vlerë për atë që bëjnë. Kanë vlerë kur shërbejnë si pasqyrë për të parë të madhin. Dhe pyetja këtu është, ore, në çfarë deliri apo në çfarë halli duhet jetë Edi Rama që të shqetësohet nga disa statuse të Elisës? Në çfarë halli duhet jetë Edi Rama që njerëzit e Belinda Ballukut në tatime t'i mësyn me i herë me 2 statusa gjithë kompanive të burrit, kunatës, vllajt Spiropalit. Pra, Spiropali, që ka qenë numri 2 i këtij shteti, ne na tregon çfarë shtetit të dhunshëm dhe brutal që kemi. Ajo thjesht tani është një viktime rastishme që po vuan brutalitetin e shtetit për të cilin ka kontribuar të jetë kaq brutal, në fakt. Dhe prandaj fabula e saj në vetvete dhe statusi i saj nuk ka në vlerë sa kanë këtë vlerën. Ore, çfarë halli ka Rama? Një opsion imi mund të jetë ky, që duke ditur që asaj partije si ka ngel më fare asnjë lloj morali, edhe ata të vetët tonë e kemi dhi duke vjedh, pra edhe socialistët vetë, nuk të vetme shpresë ka që të heshti çdo zë kundra, se po ju shtor ajo fia nuk dihet se ku shkon. Dhe prandaj e kërcënon Spiropalin, duke i thënë pusho se do të përjashtoj, dhe prandaj nga ana tjetër tregohet dhe e dhunshme duke përdor shtetin për ta shantazhuar, për ta friksuar etj. Ne bëm shkrim ke lapsi dhe investiguam që ishin vërtet njerëzit e Ballukut. Dhe unë pasi bëm shkrimin, thash po vërtet më mund të jetë shu i nat femrash. Po kur 3 ditë pas Ballukut përsëriti dhe Rama nëzori atë parullën politike, po vazhdove cilës shumë të përjashtoj, do me thënë njerëzit e Ballukut tatime nuk kanë vepruar me urdhër të Ballukut, por dhe me miratim të Ramës.
Dhe kjo tregon pastaj hajde pyet ç'a bëhet me mediat, ç'a bëhet me opozitën, kur sillen kështu me Mamicën. Skënderbeu me Mamicën nuk e dinim, nuk e kishim imagjinuar që mund të arrinin deri në këtë pikë. Mendo ato që nuk janë sjellë si Mamica se çeqin. A mund pranoj disidenca që... Po ju, Si? jeni autoreferus, Mamica e keni thënë ju. Jo, i thot Rama. Ke disa publike Ramës, Mamica i thot me... Mamica i thot Thot Mamica, ajo Skënderbe, ky Se kam ndjek. E ka thënë. Rezultat. I ka thënë, po ti prish si që keni gjedani që unë do të pyes edhe si mik, kam. Pse je ke gjithë të vlerësim për Spiropalin? Çfarë ka bërë për ta merituar gjithë të respekt, por dhe mbrojtje, se ti e bën këtë. Dhe thuaj hapur, nuk ka. Shiko, me gjitha këto që ka ndodhë, për gjitha Spiropali si figurë e lartë e Partisë Socialiste, që ka pas poste nga më të lartë në Partisë Socialiste, kishte dy rrugë. Ose të heshte dhe t'ikte me bisht në shalë, si shumë të tjerë, ose të... Po për çfarë? Për atë pra që ndodhë në Partinë Socialiste. Po çfarë po ndodh? Te votimi u ndan, te votimi për imunitetin e Ballikut. Luftë garë mes dy femrave? Jo. Çfarë? Ju doni ta... Jo, unë banalizoj. si e kam parë dhe çfarë... Nuk kam parë pak. Akti mos pjesëmarrja e Elisa Spiropali në votimin për heqjen e imunitetit Bilinda Ballukut është akt politik. Ajo duke qenë ministre... Po, e i quhet, akt politik. I quhet, jam dakord. Duke qenë ministre e jashtme, si që gjykoj unë, ajo sigurisht ka qenë e informuar në hollësi se si do reflektoj pranë kryeqyteteve të perëndimit vendimi i Edi Ramës për sfiduar drejtësinë. Dhe do ishte e pa fytyrë nëse duke qenë informuar nga partnerët tanë, do vinte aty dhe do votonte dhe do bëhej një servile e vogël, një konformiste e vogël, minimalisht për mendimin tim, ajo do qëndronte jashtë. Pra nuk ka bërë... Ishte e tillë konformiste për 14 vjet në pushtet? Sa herë kanë ngritur debat? Tashi, këtë Jo, thjesht po debatojmë veç pa u... Kjo nuk është temë debatit. Po të bësh të debat do thënë, ore Ismail Qemali, ai deputeti servili i sultanit do na shpallë të pavarësinë, po këtë s'marrojmë kurrë, o Klot. To nuk marrojnë kur. Jo, di çfarë të thotë Kloti. To nuk marrojnë kur. Me sa e kuptoj unë Kloti, po thotë që kjo e bëri këtë se u mërzit pasi e hoqi këtë. Jo, është, po, ajo është opinion. Po ti kur mos e kishte hequr. Është opinion, po zakonisht. Po ta kishte hequr pyetje për ty. Po të mos e kishte hequr, do ta bënte? Po prap është akt se aty ka shumë veta që janë hequr dhe s'kan folë. Po prap, është kjo bravo. Janë hequr shumë dhe s'kan folë. Është e rrallë Partinë Socialiste që... Është akt sepse, po të mos e hiqte, do thosh që do dilte që Rama ishte me Spiropalin e këtë rast. Pra, Rama duke e heqë, ka bërë një ndarje në parti. Ai imponojnë Partinë Socialiste, se unë njoh me 10 aty që s'kan dash të votojnë, imponojnë me fuqinë e vetë pushtetit, votën. Kjo i rezistoi. Dhe kjo mu më duket një akt kurajoz, i fuqishëm, i fortë, i shoqëruar, sepse ka dy gjëra yli. Ka e para akti, e dyta, pra çfarë thua, e dyta si i thua. Ka shumë rëndësi si i thua. Elisa i thot shumë bukur këto. Dhe ajo që thot Elisa, ju e shikoni shumë mirë dhe po do joftoja ta shikoni drejt, dhe ta analizoni drejt, ajo është si skandër i gjithë problemeve që kanë dekantuar edhe duke qenë ajo aty. Po gjithmonë del një zë brenda një formacioni politik që i nxjerr, i artikulon në këto probleme që kanë dekantuar. Për mua ajo është skandër një kazerme, e kam thënë disa herë, por nuk duhet impaktoj raportin e Elisës, ajo do menem partinë e vetë dhe synon që ta reformoj. Por tek e fundit, e kjo e fundit, Elisa ka reaguar ndaj qëndrimit e Edi Ramës... Emrat të tjerë të Partisë Socialiste, mos bëjmë tani sikur s'dim gjërat. Arben Malaj, që pavarësisht se media, që është përgjithsisht në duar të Partisë Socialiste, të Edi Ramës, ditë për ditë del dhe bën vërejtje të panumërta, vitet të tëra
Po tani mos më nxirr mua ti njëri se na vjen për Jo, pastaj. jo, mos Nxirr vjell njëri që pasi e heqë Edi Rama, Kjo është deputet. Kjo është mos vjell hiç sepse ke garanci ai ka 20 ai ka në permanente vite të tëra që e thotë të gjë. Mbaje veten. Jo, unë mbaj veten, po se mbaj dot si ty në rast. Jo, mbaje veten sepse nuk je koherente ju. Tash Erben Male ka vite që s'është aty. S'është. Ai ja bën si unë me PD-n. Tash fjala ime nuk peshon sa po dilte ta them kush e di, këtë marrën PD, Luciano Boqin PD. Nuk do të jemi realist në politikë. Ai është si unë, me PD-n, ai është. Dalin do ta shohim në ditë. Tani e shohim, ta mbyll këtë. Do ta shohim në ditë do vinë. Ta shohim. Ja ta mbyll me këtë. Ajo i është përgjigjur Edi Rama, se kjo ka rëndësi. Po pse nxjerr se tani duket se jo nuk po nxjerrim, jo. Jo më nuk po nxjerrim, po kur peng. Kuptoj të dyeri janë nxjerrur për këtë arsye. Nuk nxjerrim, jam shumë i qetë, mjef se. Për këtë gjë se ti s'nxjerrësh kur. Jo, pra dakord, nuk po nxjerrim, nuk po nxjerrim. Jo po bëjmë pak, kemi e thon drejtën. Do ta nxjerrin nga Tani që do ta nxjerrësh nga shinat, kjo është e qartë. Më fut mani mua po. Tani që do ta nxjerrësh nga shinat, harroje. Arrim pak sepse nga që mbot pyetjet e fillimit harxova kohë. Kjo së fundi ju përgjigj Edi Ramës, i cili se harrojmë ne këtë. I tha, ma e mendë që po them, i tha, këtu është e bardha, këtu është e zeza. Pra gjithë Partia Socialiste ishte e bardha, kjo ishte delja e zezë. Prit. Pas te kjo te bardha është? Nuk të lë ta mbaroj. Jo, po do ta marrë se se kuptoj popullata që Elisa është e bardha. Popullata do kuptoj këtë gjë që kryetari i Partisë Socialiste mendon se kazerma e tij është e bardhë ose partia e tij për të është e bardhë dhe gjithë pjesa tjetër e shoqërisë është e zezë. Po ky është një vizion e mendon Rama kështu duhet. Bardhës, po jo mendon, po është fakt. I tha, o do rish këtu te e bardha, po. Pra edhe është dhe piktor, do të operoj piktori vetëm me dy ngjyra, bardhëzi, po kjo bardhëzi ylli i përgjigjet një vizioni manikeist që quhet, që ka pjell diktatura, autokrat, vizioni bardhëzi. Po në artë, për shembull bardhëzi, prapë ka kryevepra. Në politik, vizioni bardhëzi ne njohim të dy artin. Është stat autokracie në nivelit lartë, sepse është studiuar në politologjisë, po i hy këtu. Tani, Elisa mbasi ja dha dhe paralajmërimin, dhe pasi e quajtit zezë gjithë pjesën tjetër shoqërisë, pra që është shumicë në krahasim me PS-n, dhe në qoftë se s'doni ta mendoni kështu, është puna juaj si e shihni, Elisa, kur mendoj se tani, domethënë, i ka hyrë merri Elisës, se tani ai ja hodhi paralajmërimin, i përgjigjet me një status. Dhe ka numru një 5 a 6 nëse aty. Nëse kjo është ndaluar për jashto. Nëse nuk lejohet kjo. Këto nëse janë një, qëse janë 5 maska që duhet heqë Edi Rama për ta përjashtu. Edhe dalë një ndërë, për gjithë, se për ata që kuptojnë nga politika kanë kuptu, dalë për gjithë që edhe aty është një kazerë që mendimi ndryshë, mendimi tjetë. Tani, diskutimi se kush është Elisa, nga vjen Elisa, kjo nuk në ndihmon për të analizuar. Ajo ka bën një kapërcim, dhe çdo njeri bën një kapërcim në një moment. Se ku do shkoj, unë nuk e di. Që më pyetë ti. Gjinish, ke gjë për këto që ta preqi? Shiko, pa u marrë me detajet, kemi 2 Spiropal. Një Spiropal kur ishte në qeveri, dhe një Spiropal. Po të thot dhe këmi në Se si do të marrin vetëm tëne, shkrimin e gazetës e saj. Po dihet kjo, më pse thuaj gjëra që dihet? Jo, kjo është shumë e rëndësishme. Kemi Kemi 2, du të thoshim kemi 1. Po jo sot kemi një pushat të vla, nuk kemi 2. Kemi pas Ja ta mbaroj çik, po. Po jo më se je di se ti s'po e le të flasësh. Është një gjë e madhe kjo, po. E kemë pasion për këtë. Nuk e di. Jo më se, nuk është problem. Le ta mbaroj lutem. Është problem. Nuk e di. Le ta mbaroj. Kjo nuk është aq e thjeshtë. Sigurisht është pozitive që një njeri ministre bën kritika. Mirë bën që e bën, më mirë bën. Por, janë këto gjëra. Por, një kritik kur nuk bëhet në kohën e dur, në vendin e dur, s'ka vlerë më. Nuk ka vlerë, ne nuk mund të bëjmë tallavasat. Kjo zonjë, kur ishte Spiropali i parë në qeveri, kjo legitimonte gjithë të gjërat që thot shkrimin e vet sot. Gjitha gjërat që kjo kritikon tek shkrimi, kjo i ka legitimuar kur ishte në pushtet. Dërsa sot ka dal kritik, tani ta bëjmë me një kështu, me një filozof. Jo më thuaj. Edhe filozofin. Sokrati thot shuj dash. Ja, minut, preç.
Se bëm kakofoni. Se ti po i flet Bushatit, po ndërkohë ty po të flet një sekund. Po të flet Gjinishi. Ti se pranon ashtu të me Gjinishi. Ai po bën atë mënyrën, ka një mënyrë ky. Era herës të vetë. Po të na argumentoje, jam shumë mirë njohës. Sa të argumentoje? Kam dëshirë që... Nuk ishe fare dëshiruar për dy argumentin tim, ja futë bisedës, po s'ka problem, shikojnë në Për zotin, po të argumentosh... Nuk ka në gjë, po... Argumentoja, zotëri... Jam mirë njohës, ma mbushësh... Jo, s'ka lidhja, po nuk... Jo, a i le të jap argumente vetë, po ti mund mos mbushet me nga se ti ke ardhë me mëndje të mbushur këtu. Jo, mos. Bile unë e kisha skaletuar që ti je tifos i Elisa Spiropalit. E ka drejtën e vetë. Fanatik s'jam. Po nuk e shah... Po ti tani do, Askush nuk njeh për fanatik. Ti tani edhe ti ke ndryshuar sot. Se kam ndryshuar sot? Ata mbyll me një fjali. Nuk e pyetur akoma mua. Se keni problem, por ata mbyll me fjali. Kjo historia që brenda një individi ty të shfaqen dy figura të njëjta me dy qëndrime ndryshme është pjesë e hipokrizisë. Ja ta them me një mënyrë tjetër. E pyes një Sokratin i thon, "Ore, ti pse s'reagon thot kur ngacmojnë hipokritët?" E di ç'i thot Sokrati. Puna e hipokritit thot është si puna e qenit, që sa po kthen kokën ai të kafshon si tinzar thot. Unë nuk mund të jem qen thot, që të reagoj. Tani diferenca ndërmjet Spiropalit parë në qeveri dhe Spiropalit dytë është vetëm një, i bashkon vetëm një pikë. Hipokrizia. Të tjerat janë gjitha në rregull. Ashtu, por është hipokrita. Bëj një pyetje shumë duhet. miqësore. Ti mendon se një njeri që është brenda informacioni politik dhe fillon dhe shikon, analizon, hesht, vjen një moment dhe flet, me qenë se ka qenë aty s'duhet flasë kur? Jo, nuk thash atë. S'po Jo, nuk thash atë. Unë thash këtë. Po këtë po thush. Jo, nuk thash atë. Ose bëj çemë tjetër. Liri Belishova që ka qenë Belishova, ata e përgjigjen antare e byros politike u konfrontu me Enver Hoxhin. Nuk thash atë. Ajo është hipokrite. Nuk thash atë. Nuk thash. Kjo në këtë rast është hipokrite. Pse? Sepse kjo ka heshtur dhe ka mbështetur dhe i ka mbrojtur të gjitha ato gjërat që shkruan sot dhe akuzon Edi Ramën. Kjo ka qenë violina parë që ka mbrojt. Nuk është këtë. Që të gjitha. Dhe në momentin që Rama e hoqi nga ekzekutivi, kjo mori rolin e prokurorit. Okej. Kështu që unë nuk mund të pranoj këtë lloj morali. Ngatrove një gjë shumë të rëndësishme. Nuk vjen mirë kur e ngatron ti. Mos bëj krahasime me kohën e Hoxhës sepse ai planifikonte vetë grupet armiqësore pa qenë të tilla. Kush? Asnjë s'ka qenë grup armiqësor. Ka qenë. Jo, grup armiqësor. Është kështu. Ajo ka qenë. S'ka qenë kohën e Enver, po krahasove këto tani. Liri Belishova i ka bërë demokraci kritikat, po pasi kërkoj falje që një pjesë tjetës time unë kam qenë dhe kjo nuk e bëri kur. Shoku Enver i caktonte vetë grupet armiqësore. Ishte moral pastaj. Ti je grup armiqësor, thosh dhe kaq. Aq, nuk ka krahasim aty. Po krahasove aty pastaj. Prit, se po them se prit, ti tani bëri nësë aq më keq, aq më mirë për Elin, nësë Shoku Enver i cakton të vetë, këtë s'po cakton kush, dhe është kontradiktore me këtë që thot Gjinush. Jo, po të themi një tjetër, krahasimi që bëre ti, Liri Belishovën çalon shumë. Jo, nuk çalon. Belishova, unë të thash, jam një sekund, po mi më djërë shëtimin tim, nuk ke qetësin për këtë punë preq. Nuk e di pse nuk e ke. Po kjo është argument, më t'jepi argument. Po s'më le pra, nuk më le mo. Po i them, krahasimi Liri Belishovës me Elisa Spiropalin është si dita me natën, sepse Enver Hoxha, grupet armiqësore i cakton të zotëri. Thosh, tani kemi këtë grup armiqësor. Ja the njerë, ky tha, kjo i bënder Elisës, se këtë nuk e caktuan, po zgjodhi vetë të bëj kritika. Pasi e oqi udhëheqësi. Plus kësaj. Një minut mo, pasi e largoj udhëheqësi. Se ishte në sherë me zonjën tjetër aty. Nuk shikonin do të njëra tjetërën, kompensoj këtë gjë. Dhe ka që është mo, o zotëri, është kaq, dhe ndaj të vinë zorët lartë. është kaq sheri, deri këtu është. E pra, këtu është një nga jotë. Kaq është sheri. Mi më prejtë se s'ka bëj gjë më fisë kjo. Kur ishte kundër dhe kishte këto me... Gjënë qese këtu. Një pyetje me qese më bërë një. Kur ishte me këto formim kjo, me këtë moral, pse nuk reagoj kur ishte ministre? Tip të dorëheqë Allah. I pak gjitha mazit, gjitha këtë gjëra, tip të dorëheqë. Unë nuk jam pjesë e kësaj. Ora, e pyeta të pse i thrisë Skënderbek ti minutë për minutë. Unë nuk e kam dëgju kurrë atë. Se ke dëgjuar? Jo, unë se kam dëgju. Nuk e kam dëgju. Unë me hynë në analizë, qa po thotë sot. Ka gjëra që s'do t'i dëgjosh, dakord. Dëgjoj. Liri Belishovën ti ke lexuar për te apo jo? Liri Belishova ka bërë një libër Bashkim Shehu. Unë kam njohur nga afër gjithë familjen Belishova. Dhe mund është të kuptosh që atë Enver Hoxha
Sigurisht që Enver Hoxha i caktonte, pa ajo kishte një arsye pse caktoi, sepse Hrushovjanët e kishin njeriun e vet. Pra ajo po dilte si një disidente. Kam intervistuar, ajo ishte disidente. Ishte disidente, bile Hrushovi erdhi në Tiranë gjatë. Dhe tani përrjedhoi është dhe Elisa si është dhe Elisa disidente si Liria. Se smerti rastin e këtij Hungari. A ka qenë pjesë e qeverisë Orbanit ai? Dhe u bë alternativë. U shkëput! O zotri, po flasim për njeri që ka marrë të mirat pa numurta, Jam shumë të gjitha llojeve dhe e ngre zërin vetëm kur e heqin. Kush është kontestimi im? Kontestimi im për debatin që po bëjmë është që Ka të drejta bëj, po. Jo, nuk mendoj se është tem debati politik morali i Elisës në këtë rast. Elisa vlen si lakmus për të kuptuar më mirë Edi Ramën. Kuptoj. Elisa mund të jetë hipokrite, mashtruese, që i ka lind një hije dhe tani është trimëruar, është kthjelluar. Nuk kjo ka. Sa gjasa ka që Spiropali t'i krejë probleme Edi Ramës? Mënyra se si Rama, aq më tepër që çështja Ballukun mes, i kundërvijet Elisës, na flet shumë për Edi Ramën. Jemi okej me gjitha këto i thoni ju? Është njëri i kapur, nuk është i dobët, është i kapur. Sa gjasa ka që Spiropali... Po që janë këto, më. Edi Rama është i kapur, më. Po t'ishte i kapur Pse që ka bërë Spiropali Edi Ramës? Që mundi Po bëjë t'jete i kapur Spiropali? Që i ka thënë fundi fare? Që du t'a carohet dhe shumë, se du të bëjë gjatë reagim. Por jemi në Terezia, po jo. Po t'ishte e kapur nuk flet, më. Jo, po them për Edi Rama. Edi Rama i kapur. Reagimi Edi Rama. Arriti të nxefi, arriti të nxefi. Që nuk mund të një nxehur, i nxehur të nxefi. Tani ai ta thot me qëllim që të nxesh vërtet, me që nuk u nxeve ti, se ai është kështu kopil për këtë punë. Kush? Ta thot me qëllim. Unë kam përvojë, unë nxehem kur du vetë. Ta thot me qëllim. Edhe kur nxehem... Që ti të nxesh, nuk u nxeve me mua. Pam të futet ai. Nuk kam mjeshtër më të madh. Edhe kur nxehem... Për të futur fitilin. Ta futi fitilin, unë nxeve. Se vendos vetë. Ja futi fitilin, tani shiko. Ka gjasa që Spiropali t'i krijoi probleme Ramës vërtet tani të themi një gjë tjetër. Se hajde dakord, jemi dakord me secilit mbaj mendimin e vet. Unë mbaj timin, ti tendin me radhë. Po ka gjasa që të krijoi probleme Ramës? Dhe a ka të tjerë që mund t'i bashkojnë ti këto që dëgjojmë të Spiropali deri tani se thonë jo braçja ka njerëz të tjerë që do dalin e të gjithë. Siç flitet në Shqipëri, ju kafenesh. Ju keni një mendim? Kjo do të thoshë ti? Një mendim. Thuaj një mendim. Tani, unë kam folur para 2 javësh në studion tuaj dhe nuk i heq kam qenë shumë ashpër ndaj zonjës Spiropali dhe nuk i heq asnjë presje asaj çfarë kam thënë. Pra i qëndroj fjalë për fjalë që normalisht zonja Spiropali reagoi në momentin që u larguan nga qeveria dhe patjetër ju prishën interesat e veta. Megjithatë, në një moment ndaj të njëjtin qëndrim me Preqin që sa i përket fakti që ajo nuk ju bashkua votimit për zonjën Balluku është akt politik. Megjithatë, moralisht zonja Spiropali nuk ka çfarë na thotë, sepse ne dim shumë mirë që ajo ka legitimuar në 14 vjet të gjitha aferat, korrupsionin, maskarallëqet që kanë ndodhur brenda Partisë Socialiste. Megjithatë, fakti që po flet... Të gjitha këto nuk thotë që ajo s'ka të drejtë të bëjë këtë fakti që po flet, ajo ka gjithë të drejtën e vet, të flasë dhe të na tregoj pikërisht atë pjesë që ndoshta ne nuk e njohim në tërësi brenda Partisë Socialiste. Ama gjëja që do duhet na dëshmoj zonja Spiropali, meqense e ka nisur këtë betejë, të na tregoj deri ku do shkoj, pra të trimërohet dhe të na tregoj atë anën më të errët të Partisë Socialiste që ne nuk e njohim, sepse ne njohim vetëm një pjesë të asaj anës. Po të tregon errët do të vrasë veten. Jo, ato ne nuk e dim. Flasim me fakte. Por të flasim me fakte. Pra, nëse zonja Spiropali do t'i bëj... Po, këtë po them, pra, këtë po them. Në qoftë se zonja Spiropali do t'i bëj një interes, do t'i bëj një shërbim të madh Shqipërisë, do duhet të na flasi për ato mbledhjet me dyer të mbyllura, ku Edi Rama i trajton antarët e Partisë Socialiste si lecka, si njerëz pa dinjitet, si njerëz që ai është zoti dhe të tjerët janë milingona, dhe do duhet të na tregoj ato aferat të cilat realisht janë përfolur, por asnjëherë nuk ka patur prova të dukshme për to. Dhe unë po do t'isha krah Elisa Spiropalit nëse do të bënte këtë gjë. Pra nëse Elisa Spiropali do të shndrohej jo një e penduar drejtësie, se
Unë nuk e di nëse zonja Spiropali personalisht nuk kam një të dhënë që të ketë dyshime për një vepër penale dhe duhet jem korrekt me këtë, por të shndrohet një e penduar për opinionin publik dhe të rrëfej anën e errët. Dhe këtu patjetër mendoj që do t'i bënte një shërbim të madh Shqipërisë. Por nëse do dalë të na vajtoj që te biznesi i saj vajtën ca tatimor, qofshin të Belindës apo të Ramës, për mua nuk ka rëndësi, mbetet thjesht një vajticë e vogël që nuk ka asnjë vlerë. Kështu që unë kam ndaj. Ke drejtë është kjo thua ti. Ja, po patjetër, po ndërkohë, ti shtojmë edhe këtë presh dhe thua ti. Nëse Ramadani e përjashton Spiropalin, këtë lind një pyetje ku shumbet. Se këtu në këtë rast u mbet Ramadani, për i shka u kemë që ta përjashtoj, se na kthej Spiropalin në heroin përjashtuar. Dizidente pra, u tha. Këtu vërtetohet pastaj. Si thua ti tani? Nëse u mundohna me bë analizë politike edhe legjitimimin e Partisë Socialiste me gjitha këto që përmendi Klodi, themi edhe unë edhe Bushati edhe të thonim edhe ti thua, thellë ka bërë votusin. Të me thënë, mos i konfondojmë të gjëra. Mos i angarkojmë një njeriu që guxoj me folë dhe kjo e pas ka legjitimu. Është legjitimu me votë. Pavarësisht se këtu janë ekspozu skandale etj. Jo, prej që unë thash diçka tjetër. Thash që zonja Spiropali ka qenë njeri i brendshëm dhe di gjithçka ka ndodhur pas perdes dhe nuk pra pas skenë. Dhe ky është shërbimi më i madh që mund t'i bëj vendi, duke treguar anën e tjera. Po a do t'i bëj një shërbim? A do t'i magjari i Shqipërisë? Pra, kjo është gjëja. Se nëse flasim pastaj për histori që unë ankohem për tatimet, është një muhabet tërësisht personal. Interesi qytetarëve. Nëse i vjen tani. Nuk është personale. Nëse i vjen tani, si kanë vajtur për para. Se ka probleme dhe i vjen tani. Ka të drejtë ankohet. Absolutisht se i gabuar, por kjo ka ndodhur jetë e mëdha. Janë goditur, absolutisht bie dakord Bushat, nuk po i heq asnjë presje. Unë po them që ajo ka në dorë për t'i bërë një shërbim. Si hoqë presje dhe atyre që kishe thënë para 2 javësh. Asnjë more, nuk e heq unë, do t'i përsëris prapë. Absolutisht. Për mua ajo po e bën sot se është larguar dhe nuk ka bën benefite, po për te kësaj, ka sot në dorë shumë çka për dhënë në shërbim të qytetarëve. Kurse ti angarkon gjithë legjitimimin e pushtetit që ja kanë dhënë. Po nuk angarkova ato prej tani se po e ke interpreton. Analiza ka shumë. Nuk po ja. Pra edhe për këtë që Klodi e thot si kritik, pra që Spiropali foli se u hidhrua nga heqja. Partia Edi Ramës ne na ka mësuar, mbani mend hoqi 20 deputet Edi Rama. Ata hiqeshin dhe thoshin, falenderoj Edi Ramën për mundësitë e mëdha që na... Pra, aty është bërë servilizmi është kthyer në karagjozlik dhe njeri që në mënyrë hipokrite, si në këtë rast, se ndihet e hidhruar, guxon të thotë sa gjëra, për atë parti është një lloj shkalle. Pavarësisht nga respekti që kam unë për Elisën. Nuk mund ta dim, sepse ne analizojmë ç'a ndodh. Por nëse s'ndodh gjë tjetër, nuk. Ajo është fall pastaj. Ne na ke thirrë për të analizuar letrën e fundit. Po edhe treq. Por, pra nuk e dim. Nuk e dim. Unë kuptoj që ajo kërkon ta zhvillojë betejën. Me çdo këtu preç, këtu ke drejt shumë. Me çdo në vendin ku jeton. Po lajmi nuk është Elisa, lajmi është Rama në historinë e Elisës. Unë kuptoj që ajo do ta zhvillojë betejën në Partinë Socialiste. Dhe a do ketë hapësirë në Partinë Socialiste apo jo? Kjo është një çështje e Partisë Socialiste, nuk është më e Elisës. Apo jo? Edhe kjo që thot Klodi, ne deri tani po flisim për të njëjtën gjë, po ke djatha, ke Sali Berisha dhe po i binim Sali Berishës pse s'hap gar. Apo jo? Se këtë matan Edi Rama po nuk është fare ngar. Thjesht një zë është shumë më ekstrem se sa ajo që bën Sali Berisha. Shpjeguar një kryeministër që sillet si dashnor i tradhtuar. Kjo është çështja reale e historisë Spiropali. Jo, atë nuk e dim ne, por që figurativisht. Pa dyshim. E tha si metaforë. Unë se di. Metaforë kishe, se ai nuk di këto gjëra dhe i mban pishën e gjërave. Jo, më më hodhi këtu në tavolinë. Unë analizoj. Metafora flet njeriu. E analizoj si lëvizje politike. Frymëzoj foto. Po ka në dorë pra ta bëj televizje politike, këtë po themi. Më në fund, edhe Klodi ora dakord. Po ka në dorë ta bëj pra. S'mund ta bëj me statuse në Facebook. Ka në dorë ta bëj. Shi ti prit me këto dimos. Jemi duke pritur more se nuk vendosim nes. Nëse dim që të bëj, por ne analizojmë çka ka bë. Edhe duhet jemi... Kemi dhe një moment për këtë pjesë. Se mendojmë si ajo. Se i harxuam minutat, kemi minutat e fundit të kësaj pjese.
Taulant Balla ka bërë një përplasje shumë të rëndë sot me vendrin e doktorit. Shkoj Taulanti, bëri rëfim në SPAK, ka bërë kallëzimin për doktorin, je dini gjire gjatë tani, Klodi do në rëfej për këtë gjë, që ndodhi sot në seancë, erdi zoti Balla, dhe gjitha, erdi Dendri, ti ishe më aktivi aty, i kapet të gjitha të avokatët, i mbërtheve aty jashtë, nuk u le pyetje pa berë, po këte po të them pra, nuk u le pyetje pa berë, tani na konkludo dhe na thuaj qishte kjo që bere, Klodi dhe që ndodhi aty. Shkurtimisht, zoti Balla, kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste, ishte dëshmitar i pari i prokurorisë posaçme në procesin e pagzuar me emrin Partizani, ku i pandehuri kryesor është ish kryeministri i vendit zoti Sali Berisha, dhe më pas është dhënë drejtia Marbër Maltezit dhe 4 persona të tjerë. Taulant Balla ishte i pari në listë për faktin se është kallëzues në këtë çështje penale dhe sipas listës që kishte përpiluar prokuroria, do duhet të pyeste personin që ka bërë edhe kallëzimin. Pyetjet e prokurorëve me thënë drejtë ishin shumë të shkurtra dhe kishin interes të dinin se ku ishte bazuar, në cilat fakte dhe të dhëna ishte bazuar zoti Balla për të bërë kallëzimin penal. Ai pretendoi në proces që kishte marrë të dhëna përmes medias apo përmes kërkesave për informacion në institucione të ndryshme për procedurën e privatizimit të ish klubit sportiv Partizani dhe tha që sipas tij kishte arritur të siguronte të dhënat pretendonte zoti Balla në atë kohë që i ngrinin dyshime që procedura ishte pa rregull për privatizimin e ish klubit sportiv Partizani dhe që kishte pasur ndikim shtetëror dhe qeveritar në lidhje me këtë çështje për të favorizuar Marbër Maltezi. Këto ishin pretendimet që tha zoti Balla. Nisur nga këto të dhëna, i janë drejtuar tha prokurorisë dhe më pas prokuroria ka bërë edhe këtë hetim. Përplasja që erdhi me Marbër Maltezin, lidhe pra Marbër Maltezi dhe avokatët e zotit Berisha, por edhe të pandehurve të tjerë, e akuzuan gjatë gjithë kohës zotin Balla se ka qenë një dëshmitar i rrem, ka përdorur të dhëna të rreme në këtë kallëzim, sipas tyre i humbi kujtesa gjatë kohës që dha shpjegime, gjithashtu ata pretenduan që ka aksesuar të dhëna të tyre personale për të bërë këtë kallëzim. Seanca zgjati rreth 4 orë, sigurisht se çfarë vlere finale do të ketë për procesin dhe në vendimin e gjykatës, këto e vlerëson gjykata në raport me provat e tjera, por 2-3 momente duen vënë në konsiderat. Së pari zoti Balla tha që është një ditë e mirë për drejtësinë, por në momentin kur unë personalisht apo gazetarët të tjerë pyetën për shembull për një kërkesë të mundshme të SPAK që mund të jetë në drejtim të zonjës Balluku, refuzoi të jepte shpjegime. Refuzoi të jepte shpjegime nëse është ditë e mirë për drejtësinë kur antarët Partisë Socialiste apo antarët qeverisë kanë ardhur dyshuar për korrupsion dhe po gjykohen nga drejtësia, pra ju shmang kësaj pjese. Gjithashtu zoti Balla tha që shpresoi sipas tij që të vinte sërish si dëshmitar për shkak të çështjes së 21 janari duke qenë kallëzues, por nga ana tjetër në momentin që kalonte topi tek dera e socialistëve e shmangte përgjigjen. Ishin të polarizuar, pra nga njëra anë zoti Balla që pretendonte në gjithë dëshminë e tij që ishte vënë gjithë mekanizmin shtetëror në shërbim të Marbër Maltezit, dhe nga ana tjetër Marbër Maltezi që pretendonte që Taulant Balla ka shkelur ligjin, ka sjellë të dhëna të pavërteta dhe fakte të rreme në këtë raport. Tani se si kjo përkthehet me gjithë çështjen e madhe, mbetet për të parë sepse duhen parë dëshmitarët më pas, kundërshtime që do bëjnë palët, aktet e ekspertimit e tjera me radhë. Po në thelb kjo ishte seanca. Seanci gjatë, do kisha preferuar në fakt të ishte vetë zoti Berisha për të patur edhe atë debatin mes palëve, për të kuptuar edhe kontradikta që mund të kenë palët, ndërkohë që sa i përket faktit kur u pyet për zotin Rama, u përpoq ta shmangte, nga ana tjetër ju përdorën zotit Balla në atë seancë dhe disa deklarata të tij, ku një prej tyre ishte që ne nuk, pra pa e parë se Liberishën prapa hekurave nuk do të vdesim, ishte pak a shumë. Dhe për këtë arsye, pra Marbër Maltezi u përpoq të dëshmonte para gjykatës dhe më pas jashtë për opinionin publik, që në një farë mënyre Partia Socialiste përmes Taulant Ballës i ka dhënë disa detyra SPAK-ut dhe ato 10 detyra janë përkthyer në një akt akuz që sipas tyre është e motivuar politikisht. Pastaj nëse doni të futemi në teknikalitete, si u ndryshua plani për hapjes dhe vendosjes, cilat ishin të dhënat konkrete, këto pastaj është një histori shumë e gjatë dhe besoj do të isha shumë. Berisha dhe gjithkush mund të meritoj shumë, po ky rast për shembull
në raport me rastet tjera, me Gërdecin, me 11 janarin e gjitha, duket si halve ftot kjo përpjekja për si e mendon Bushati? Procesi në përgjithësi apo këtë Taulant Balla sot? Jo, se kam thjesht e Taulant Balla, kam të procesi, të kjo përpjekja për të paralizuar për një gjë që kur ka gjëra tjera plot që mund të thuash tjetrit, befas ndalesh në një gjë që Unë e kam thënë të përpara. Unë në qoftë se doja ta shija Berishën bankën e të akuzuarve, doja të përballej me akuzat për 21 janari. Po, unë besoj që këtu procesi Berishës ka qenë një proces politik, dhe si proces politik, ata nuk kanë dashur të avizatojnë si njeri që të vret, po kanë dashur të avizatojnë si ajdut, dhe prandaj montuan dosjen më të dobët që mund të bëj. Dhe fakti që denoncimin e ka bërë Taulant Balla, nuk përbën një paragjykim vetes, edhe këto inceneratorët PD-ja i ka, politike janë dhe ato gjeneza e denoncimeve. Çështja u bë politike, kur shumica parlamentare e Partisë Socialiste në parlament rakordoi hap pas hapi me SPAK-un për t'i hequr imunitetin Sali Berishës, pa i dhënë mundësin dëgjohet dhe pa i dhënë mundësin e një procesi të rregullt. Aty për herë të parë, unë kam parë që ajo çka donte Partia Socialiste për Berishën po zbatohej nga SPAK-u. Prandaj dyshoj fort që ky është një proces me gjenezë politike. Unë them të ikim këti momenti, besoj të ikim dhe nga pjesa e parë, sepse janë duke pritur dhe kolegët e tjerë që do të vinë, pret që ti do të hash, jo. E ha dhe këtë pjesë. E di pse? Se në metaforike gomari në thritet në dasmë për punë, për të mbajtur edhe me Amerikën, edhe Amerikën kemi tani do të hash edhe ti. Bushati e ngri njerë, mirë po aji ka një zakon, ka gjera që. Për shembull për këtë temë mos flas sot edhe. Mund të marr shembull prej tij. Jo, nuk merr dot shembull se s'kam këtë mbajun. Kjo data nuk ka lidhje me Amerikën. Ti je një njeri që më ky e bëri njerë dhe rinte aty. Rinte dhe popullata. Si ta kesh menduar ti? Popullata më filloi të pyeste. Të godiste ty që pse si jep fjalën atij. Po, më godiste mua popullata pse si jep fjalën Bushati s'fliste. Publicitet dhe rikthehemi më njëherë te lufta në Irak.